Mirëmëngjes të nderuar miq, mirë se vini në Dita Jonë. Mirëmëngjes Blendi. Mirë se keni ardhur në programin Mirëmëngjes Alona. Ja ku jemi edhe për ditën e sotme. Sot data është 28 janar, është dita e hënë. Ne mirëpresim në Dita Jonë këtu në ekranin e A2 CNN si çdo ditë. Do të kemi tema interesante, do të kemi tema të përhershme si çdo ditë, do të flasim për teknologjinë dhe do të përqendrohemi relativisht aty, duke qenë se edhe pyetja e ditës që kemi drejtuar është brenda fushës së teknologjisë, por më parë le të bëjmë një pasqyrim të disa prej atyre çka do të flasim sot në emisionin e Dita Jonë, ditë e hënë, datë 28 janar. Yom HaShoah është dita kur hebrejt përkujtojnë Holokaustin. Emri vjen nga fjala hebraike shoah, që do të thotë një vorbull ere. Yom Shoah nisi të përkujtohej në Izrael në vitin 1959. Ne do ta sjellim në Dita Jonë këtë ngjarje bashkë me përkthyesen Aida Bare, e cila ka përkthyer romanin Armë pushimi të Primo Levit, një libër tepër i rëndësishëm për Holokaustin. Aida, me qira fjala, fitoi çmimin e përkthimit më të mirë të vitit pikërisht për këtë vepër. Si çdo të hënë, edhe sot në program do të flasim për risitë teknologjike në rubrikën hashtag. Për sot, biseda do të fokusohet tek inteligjenca artificiale. Si do të na ndryshojë jetën në vitet në vijim? Komisioni Evropian ka akorduar 20 miliard euro për inteligjencën artificiale në mënyrë që Europa të mbajë ritmin aziz dhe Amerikës në këtë fushë. Me producenten e A2 CNN Merita Hakle do të flasim disa prej ngjarjeve kryesore që do të pritet që të dominojnë skenën politike në Shqipëri gjatë kësaj jave të re. Këto dhe shumë të tjera do të mund të ndiqni sot në Dita Jonë. Ishte një fundjavë me bukur. Ishte një fundjavë e bukur. Ishte vërtet e bukur, se kaloi. Mirë, jo keq, në natyrë. Po pra, pash një lëvizje. Jo, kishte shumë njerëz që kishin dalë në det, me thënë të drejtën, në plazh dhe s'ka si të jetë ndryshe. Tu e shijuar. S'ka si të jetë ndryshe. Po, një prej tyre edhe unë me thënë drejtën, do ta pranoj. Mirë, fillojmë me këtë datë në histori tani, të shikojmë se çfarë ka ndodhur në datën 28 janar ndër vite që ka qenë e rëndësishme. Të parë ndër ngjarjet ju sugjeron kolega ime. Po, do të shkojmë në vitin 1881, ndahet nga jeta Fjodor Dostojevski, shkrimtari rus. Dostojevski ju kthye jetës së shkrimtarit si profesionist pas një karriere të shkurtër ushtarake, ku në vitin 1846 publikoi novelën e tij të parë, Njerëz të varfër. Fiziku i dobët, fatkesitë e shumta që shoqëruan gjatë gjithë jetës i adopsuan shëndetin duke i shkaktuar sëmundjen e rëndë të tuberkulozit, e cila në moshën 60 vjeçare do t'i shkaktonte edhe vdekjen. Në vitin 1878 në New Haven, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u vu në përdorim centrali i parë telefonik, 2 vjet pasi Alexander Graham Bell kishte patentuar një shpikje krejt e re në atë kohë, që quhej telefon. Ja ku po i shikojmë, pra janë dëshmitë e telefonit të parë apo jo. Vërtet. Si një bri i madh do ta vjen në vesh atë. Imagjino sa kemi kaluar, sa telefona kemi kaluar ndërkohë për të arritur deri sot. Sa do kalojmë? Shkojmë në vitin 1921 në Paris, aleatët caktuan shumën që Gjermania duhet të paguante si dëm shpërblim për luftën e parë botërore. 10 miliard sterlina paguar me koste për një periudhë prej 42 vitesh. Një vit më vonë, janar të vitit 1922, kjo shumë u paksua me 2/3. Me iniciativën e Quincy Jones, në vitin 1985, disa dhjetra yje të muzikës pop u mblodhen në një studio në Hollywood për të regjistruar këngën We Are the World. Kënga e kompozuar nga Michael Jackson dhe Lionel Richie shiti mbi 7 milion kopje dhe mblodhi mbi $60 milion për ndihmuar familjet afrikane që vuanin nga uria. Këngë që kemi dëgjuar gjithë dhe skena. Dhe le të themi që ndoshta kanë qenë të parët pastaj që si thua u pasuan nga nisma të ndryshme të shumë këngëtarëve, në fatkesi të tjera. Dhe le të themi u tradua një traditë shumë e bukur. Po, tek Haiti natyrisht edhe në ngjarje të tjera mjaft të rëndësishme që kanë prekur dhe kanë sensibilizuar të gjithë dhe këngëtarët gjithmonë kanë gjetur këtë formulë që me sa duket ka rezultuar e suksesshme. Se arti, e ke parasysh ke gjithë këtë mbështetje dhe është shumë e bukur ta shikosh kur artistët janë të angazhuar për çështje qofshin sociale, qofshin politike, të demokracisë të tjera është shumë e freskët. Por vazhdojmë më tej, në vitin 1986, pas fluturimit në hapësirë, shpërtheu Space Shuttle Challenger, ku humbën jetën të 7 astronautët që ishin në bord. Pra kjo ishte një tjetër ngjarje, eci më tej.
Kemi në vitin 1997 ndahet nga jeta në qytetin e Shkodrës Mikel Koliqi, i cili ishte kardinali i parë në historinë e shtetit shqiptar. Në nëntor të vitit 1994, Papa Gjon Pali II e bëri atë antar të kolegjit të kardinalëve, duke e cilësuar pastor të guximshëm dhe një prift heroik që kishte duruar aq shumë vuajtje. Kjo është citat nga Gjon Pali II. E vërtet. Por të ngelemi paksa te ditëlindjet që shënojnë pikërisht në këtë datë, 28 janar. Kemi një ditëlindje të rëndësishme sot, është pikërisht ditëlindja e Ismail Kadare. Pra në vitin 1936 në Gjirokastër lindi Ismail Kadare. Fillimisht tërhoqi vëmendjen si poet, por ishin librat në prozë që e bën të famshëm. Generali i ushtrisë së vdekur është romani i tij më i njohur, por edhe libri i tij i parë që arriti audiencën ndërkombëtare. Për vitesh kandidat për çmimin Nobel në letërsi, Kadare fituesi shumë çmimeve ndërkombëtare, është një shkrimtarët më të thënë bashkëkohor shqiptar. Natyrisht ju urojmë edhe ne edhe 100. Patjetër, gjithashtu duam që ti urojmë ditëlindjen e një bashkëqytetari të Kadares për një pjesë të vitit. Në po, e vërtet. Lindi në 1955 Nicolas Sarkozy, politikan francez dhe ish presidenti i Republikës Francës, prej 16 majit të 2007 deri në 15 majit të 2012, 5 vjet pra me Sarkozy. Më 6 majit të 2012, ky zotëri humbi zgjedhjet presidenciale kundër socialistit François Hollande dhe me vetëm 3,2% të diferencave të votave, ai u largua nga pushteti. Po mirë, i themi Nikolas edhe 100 gjithsesi, ti e për të qenë në rregull. Por më lër që t'i them natyrisht edhe 100, një të preferuarit tim. Vërtet? S'ma kisha të vënë. Në vitin 1978. Është live këto gjëra. Lindi në Carrara të Italisë Gianluigi Buffon, ish futbollist italian. Buffon ka rekordin e paraqitjeve në kombëtarin italian dhe konsiderohet si një nga portierët më të mirë të gjitha kohërave në historinë e futbollit. Ai është zgjedhur nga Pelé si një nga 125 futbollistët më të mirë të gjallë. Edhe 100 Gianluigi Buffon. I 78-ës. I 78-ës. Mirë. Atëherë, do të shkojmë tani tek ajo që ne quajmë pyetja e ditës. Çdo ditë për ju është një pyetje e cila natyrisht mundohet që t'ju angazhoj pak e ta bëjmë më ndërveprues programin bashkë me ju. Mund vini na shkruani në rrjetet sociale, Facebooku mbi të gjitha, por gjithashtu edhe në Instagram, edhe në Twitter mund na gjeni. Pyetja është kjo: a ju a lehtëson apo ndërlikon jetën teknologjia? E vërtet, duke qenë se sot si çdo ditë neve flasim zakonisht për teknologjinë, kështu që deri diku duam të ngacmojmë në këtë drejtim. Dhe natyrisht kanë ardhur përgjigje, dikush është dakord, dikush jo, ka këndvështrime të veçanta. Patjetër, në përgjithësi mund të themi që është shumë e qartë dhe ka shembull pafund se si teknologjia ta lehtëson jetën. Patjetër. Kjo gjëja celulari është bërë edhe kamera për të filmuar, edhe aparat fotografik, edhe llogarit, mund dërgosh një email, mund lidhesh me internetin, shohësh njerëzit e tu gjithçka. Por nga ana tjetër, i njëjti mund të kthehet, disa e kanë quajtur si ai litari që i vjet qenit ndonjëherë, sepse kurdo njerëzit mund të kontrollojnë. Ku je, si je, në çdo orar të ditës apo të natës, të shqetësojnë, sepse teknologjia vjen edhe me një kosto. Prandaj po pyesim nëse ju a lehtëson apo ndonjëherë ndërlikon jetën. Natyrisht, duke bërë edhe arsyetimet tuaja dhe jeni të lirë të shkruani çfarë dëshironi. Ti si mendon, për Erion Dushin teknologjia është mendoj që Erion Dushi është një djalë teknologjik, është me teknologjinë, kështu që mendoj se Dita përdori. Mirëmëngjes të dyve. Jemi kurioz vërtet, ti si e ke raportin me teknologjinë? Të them të drejtën, unë jam nga ata njerëzit që kanë filluar luftën ndaj teknologjisë, por pavarësisht se çdo pjesë e ditës tonë është e lidhur me të, sidomos ne që punojmë në televizion duhet ta përdorim patjetër, por le të themi iPhone ka tani një raport javor të përdorimit të celularit dhe unë përpiqem që nga java në javë atë ta reduktoj me të paktën 2%. Sepse janë këto pra që të tregon ty se sa e përdor dhe sa kohë harxhon ti për secilin prej programeve që ke të instaluar në të. Të qorton do të thotë ndonjëherë. Patjetër. Madje unë edhe Instagramit e rrjeteve të tjera sociale kam vënë një kohë limit, në mënyrë që nga momenti në moment, në çastin që ai më njofton që ju po arrini limitin, unë e shkëpus edhe nuk i futem. Mënyrë për të vetë disiplinuar. Na mësoj edhe diçka të re. Teknologjia që vjen në kontroll të teknologjisë. Shumë e bukur. Mirë Erion, po të kalojmë linjën për të marrë dhe të rejat më të fundit të një më parë. Zonja dhe zotërinj, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Qeveria ka gati padinë për presidentin e Republikës për mos dekretimin e Gent Cakajt në krye të diplomacisë shqiptare. Ajo do të depozitohet këtë javë në gjykatën kushtetuese. Me dokumentin disa faqesh janë rreshtuar shkeljet që sipas mazhorancës ka bërë numri 1 i shtetit shqiptar. Vetë kryeministri Edi Rama e paralajmëroi padinë ditën e parë të sesionit parlamentar.
Një shqiptar u gjeti vdekur në burgun e sigurisë së lartë të Korydallosit në Athinë. Mediat greke, të cilat kanë publikuar lajmin, nuk bën me dije identitetin e shqiptarit, por vetëm moshën e tij, 33 vjeçare. Mediat shkruajnë se nga të dhënat e para dyshohet se shqiptari ka vdekur si pasojë e konsumimit të drogës, ndërsa mbi rastin ka nisur edhe hetimet. Ky është shqiptari i tretë që gjen vdekjen në këtë burg të sigurisë së lartë. Të mbijetuarit e kampit famkeq të Auschwitzit në luftën e dytë botërore përkujtuan 74 vjetorin e çlirimit nga trupa sovjetike. Në ceremoninë e zhvilluar të pranishmit ecën me qirin në duar në drejtim të portës hyrëse të kampit, në të cilën qëndron shkrimi "Puna do ju bëj të lirë". Kryeministri i Polonisë Mateusz Morawiecki ju drejtua të pranishmëve, duke thënë se kjo e keqe nuk mund të harrohet kurrë, e në të kundërt ajo mund të kthehet sërish. Ata që arritën të mbijetonin tmerrit të kampit të përqendrimit u lutën në murin e vdekjes, i cili përdorej nga rojet e kampit për të ekzekutuar të burgosurit. Më shumë se 1.1 milion njerëz u vranë në ato burgje nga 1940 deri në 1945. Kjo ditë u përkujtua edhe në kryeqytet. Presidenti i Republikës Ilir Meta mori pjesë në ceremoninë e përurimit të një pllakate nderi, me anë të së cilës Fondacioni Ndërkombëtar Raoul Wallenberg u shpall Shqipërinë shtëpi të jetës për mbrojtjen dhe strehtimin e hebrejve. Presidenti amerikan Donald Trump nuk ka hequr dorë nga muri kufitar me Meksikën. Trump sqaroi në Twitter se ujdia për hapjen e përkohshme të qeverisë nuk nënkuptonte lëshim lidhur me çështjen. Presidenti republikan sugjeroi se mund të nxiste një tjetër mbyllje të qeverisë ose të shpallte gjendjen e emergjencës nëse kërkesa e tij nuk plotësohet. Numri 1 i Washingtonit ishte zotuar të refuzonte çdo projekt buxhet që nuk përfshinte 5.7 miliardët e nevojshme për mbajtjen e premtimit të tij më të rëndësishëm elektoral. Ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju në studio. Faleminderit Erion për gjithçka që na informove. Natyrisht do të kemi mundësi që hapa sapin gjatë emisionit tonë të azhërnohemi edhe me të tjera ndodhi që i takojnë jo vetëm ditës që sapo kemi mbyllur. Dhe tani është momenti për të mësuar se si do të jetë moti. Ishte pak nuk ishte shumë ftohtë natyrisht, por që pritet shi me sa di. Me sa di un po mbas asaj përvojës së dieshme, siç po thosha në plazh me atë diell. Ishte pak sikur dimri ishte pezulluar, po themi të paktën për dje, po i marrim vesh më të fundit tani me meteorologen ton Tanja Porja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në fakt dimri u pezullua vetëm për fundjavën. Rikthehet do të thotë. Po patjetër, është çështje orësh që rreshjet të shira të përfshin dhe Tiranën, ndërkohë në ekstrem verior ka aktualisht rreshje të pakta shiu dhe pak dëbor në ekstremin verior. Nga momenti në moment, gjithë situata do të përkeqësohet në të gjithë territorin, pritet që të kemi rreshje në të gjithë Shqipërinë. Në pjesën qendrore do të kemi gjatë pjesës së dytë të ditës, pra pas mesditës, ndërkohë qenorët e para të mëngjesit kemi në veri perëndim. Pra bluja aty është janë rreshjet që e shikoj që mbulojnë territorin, po. Dhe shumë shpejt dhe në ekstremin jugor, ndërkohë pjesa e dytë e ditës ka në të gjithë territorin shqiptar rreshje me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv do të ketë në veri dhe në juglindje. Kjo situatë vijon deri në mesnat, pra në mbrëmje kemi kryesisht në juglindje, kjo situatë vijon deri në mesnat, pas mesnatës kemi një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit dhe mbetet situata e përmirësuar për pjesën më të madhe të ditës së nesërme në Shqipëri, sërish nesër duke ju afruar mesditës dhe gjithë pjesa tjetër e ditës, fillimisht juglindja, më pas edhe qendra, do të ketë rreshje me intensitet mesatar deri lokalisht intensiv, rreshje dëbore kemi mbi 800 metra nga lartësi nga niveli i detit. Ndërkohë në veri për ditën e nesërme kemi vetëm rreshje, do thosha, në zonat e izoluara. Kjo është situata, pra kemi rreshje që nga mesdita sot dhe në vijim, pra pjesa e parë e ditës së nesërme jo, po pjesa e dytë patjetër, veriu dhe juglindja marrin sasi më të konsiderueshme, njëjta situatë paraqet edhe në Kosovë, sot deri nga mesdita ka vetëm vranësira dhe rreshje të pakta në kufirin me territorin shqiptar, ndërkohë pjesa e dytë e ditës përfshihet pjesa më e madhe e Kosovës nga rreshje dëbore. Po ashtu dita e nesërme, thjesht në pjesën e dytë të ditës të së martës, Kosova dhe në vijim, duke përfshirë të mërkurën, do të ketë rreshjen kryesisht dëbore. Temperaturat janë rritur, sot Aulona në fakt ketë drejtë që mëngjesi ishte më i ngrohtë, janë rritur me 2-3 gradë në mëngjesin e sotëm, minimumi është diku tek -3, -4 në zonat e thella malore, por Tirana është rreth 6 gradë në mëngjes dhe pjesa më e madhe e ultërësirës perëndimore.
Në mesditë nuk presim ndonjë ndryshim shumë të madh, pritet që maksimumi të qëndrojë 14-15 gradë Celsius sot. Nesër ka sërish një rritje të lehtë në mëngjes, kjo për shkak të masave ajrore jugor, gjithmonë qarkullimi jugor dhe jugperëndimor sjell rritje të temperaturave. Pra, për sa i përket vlerave termike, do të jemi në kushte të favorshme këto ditë të fundit të janarit, por edhe ditët e para të shkurtit, ndërsa rreshjet e kemi thënë shumë herët në studion tonë që pjesa e dytë e janarit do të jetë rreshjet do të jenë shumë prezente dhe do të vijojnë të jenë prezente gjatë gjithë ditëve të fundit, do deri në fund të janarit. Kjo por informacionin Shqipëria-Kosova për këtë moment të parë. Faleminderit. Ato që marrim tërë informacione më vonë. Faleminderit. Patjetër, po ja ku e kuptojmë për tani që duhen çantrat për ditën e sotme. Ti mendon që ka jo vetëm për ditën e sotme, por sa kuptoam për gjithë javën. Kështu që mos i mbyllni ende se është ende herët. Do të shikojmë tani edhe se çfarë ndodh në botën e mrekullueshme të sportit. Ne do të lidhemi në një kohë shumë të shkurtër edhe me pjesën tjetër të redakcisë tonë për të folur se kush është Është Kristi, po. Kemi Kristi sot. Në fakt përpara se Kristi të raportojë, do kisha dëshirë t'ja bëja aty këtë pyetjen që i bëm Derionit. Kristi, çfarë marrëdhënie ke ti me teknologjinë? Besoj që edhe ti si djalë i ri që je dhe gazetar tepër aktiv, besoj që duhet ta përdorësh shpesh internetin, je gjithmonë i informuar apo jo, kohë pas kohe. Na Krist? Është vërtet Aulona, fatkeqësisht na prek të gjithëve dhe duam që të informohemi për të gjithë gjërat e fundit, mos na shpëtoj asgjë dhe na merr një kohë jashtëzakonisht madhe teknologjia ditët e sotme, megjithatë duhet përpiqemi ta minimizojmë për të patur një kohë sa më produktive. Mirë, jam të ndëgjeshëm për këtë, edhe Kristi domethënë, ndihemi pak fajtor për teknologjinë, në përgjithësi me përdorimin e tepërt. Mirë, Krist, nuk të marrim më tepër kohë edhe ne gjithashtu, kështu që menjëherë linja për ty dhe na informon se çfarë kemi më të rehat nga fusha e sportit. Mirëmëngjesi edhe një herë Blenda Ulona, mirëmëngjesi të gjithëve. Kemi lënë pas fundjavën dhe zhvillimet sportive kanë qenë të shumta, por ndryshe nga ditët e tjera, sot në emisionin Dita Jonë do të jemi së bashku në disa hapësira sportive për të parë të ndara se çfarë ka ndodhur nga vendi dhe bota. Do të ndalemi fillimisht tek një nga ndeshjet më të rëndësishme të javës së 19 në kampionatin shqiptar dhe bëhet fjalë për Tiranën, e cila vijon të fitojë. Pas ndeshjes në kupë ndaj flamurtarit, Bardheblut shpërfytyruan Kamzën 4-1. Ka qenë një fitore me përmbysje, kryeqytetasve të cilët e mbyllën pjesën e parë në disa avantazh, madje shpërdoruan edhe një 11 metërsh. Në 45 minutat e dyta, fal edhe kartonit të kuq të kundërshtarit, skuadra e trajnerit Mema u fut në fush me një tjetër fytyrë, duke gjetur rrjedhën plot 4 herë me golat e Hasanit, sulmuesit të Ngo dhe mbrojtësit Doka. Tirana merr fitoren e dytë radhazi që e ngjit në kuotën e 20 pikëve, larg zonës së ftohtë dhe më pranë pretendentëve. Menjëherë pas përfundimit të sfidës ndaj Kamzës, presidenti i Tiranës Refik Alili është shprehur i lumtur për fitoren dhe se shpreson që kjo ecurie e skuadrës të vijojë. I pyetur lidhur me merkaton, kreu i klubit thekson se shpresat janë minimizuar së shumti në janar, megjithatë mund të ketë ndonjë lëvizje surprizë në ditët e fundit. Me drejtën kemi kalu edhe vazhdojmë kalojmë strese. Shpresojmë që ekipi të vazhdojë rrugën që ka nisur gjatë kësaj faze. Shpresojmë që të bëjmë vazhdimisht më të mire, edhe të shkojmë aty të largohemi zonës rrezikut. Se do ma bëni këtë pyetje, jam i bindur edhe për çështjen e markatës. Kam thënë, skuadra ka mjaft lojtar të mirë brenda në skuadrë. A ka nevojë për blerje? Gjithmonë mirë është që të kemë sa më shumë blerje, po nganjëherë blerjet edhe shqetësojnë skuadrën. Kështu që unë për vetë jam shumë i lumtur që të vazhdojmë me këtë ekip, kam besim ke ky grup që do shkojë përpara. Por ndryshe mendon trajneri Bardheblu Ardian Mema, i cili është i bindur se skuadra duhet dhe do të përforcohet. Sa i përket ndeshjes, ai nuk mjaftohet me golat dhe fitoren, por kërkon që skuadra të minimizojë gabimet dhe të vijojë me sukseset. Nuk është e vërtetë. Nuk është jemi në tratativa prap me futbollistë që mundet t'i afrojnë ekipit, por që në momentalisht nuk të them dot gjë sepse vazhdojnë ato negociatat me futbollistët. Duhet me dorë mos të rregullojmë disa gjëra që për ne janë shumë të rëndësishme, sidomos mbajtjen e topit apo lëvizshmëria në fushë nuk ka qenë fort e mirë si për pjesën e parë.
Kartoni kuq i mbrojtësit Beqiri ishte vendimtar sipas teknikut Ernest Gjoka, megjithatë sipas numrit 1 të kreut të Kamzës, skuadra kursesi nuk duhet të tregojë aq e shpërqendruar dhe të pësonte 4 gola. Ndikim edhe fjalën e tij. Mendoj që duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe shumë përqendruar se kjo janë gjëra që ndodhin në futboll. Ne toleruam shumë dhe për gati 17-18 minuta kemi pësuar 4 gola. Kjo është e pafalshme për ne dhe mendoj që duhet ulemi dhe të flasim gjërësisht që të jemi të qetë, sepse nëse nuk do jemi të qetë, atëherë nuk mund bëjmë dot asgjë. Pësuam 4 gola. Dhe kjo tregoj që ne nuk ishim aty ku duhet dhe nuk ishim përqendruar aty ku duhet. Kështu që çdo rezultat ka një pasojë. Ishte kjo e gjitha sa i përket hapësirës së parë sportive, linja për ju Blenda Olona, ritakohemi pas pak. Shumë faleminderit Kristi, ku e morëm vesh edhe se çfarë ka ndodhur pra humbja e Kamzës se disa të tjerë do të takojmë sërish Kris Martirën për të marrë vesh edhe me sportin në botë se çfarë ndodh. Ne do të marrim të prerë shumë të shkurtër publicitare në këto momente, kur të kthehemi në anën tjetër, do të shikojmë se çfarë kanë faqet kryesore të shtypit online për ditën e sotme. Ja ku jemi sërish së bashku për të vazhduar siç edhe tham, gjithçka në rregull. Po shikoj ato videon me atë. Video do të shikojmë pak më vonë. Do ta tregosh pak më vonë, okay? Dërgohet tek. Do ta dërgoj ndërkohë edhe tek regjia, ndërkohë që do të shikojmë një video pak më vonë kur të jetë momenti, po më përpara le të ndjekim pak sa çfarë shkruhet në le të themi në mediat online, çfarë ka të rëndësishme dhe ne ju sugjerojmë pra se ku mund edhe të përqendroheni për të marrë informacionin tuaj. Si fillim, shkojmë tek faqja e a2news.com ku shikojmë në titullin kryesor të saj shqiptari gjendet i vdekur në burgun e sigurisë së lartë në Athinë. Pra, është ky shkrimi kryesor, por ndërkohë mund të lexoni dhe le të themi të tjera informacione, për shembull të fundit në Juventus i pathyeshëm vuan por triumfon ndaj Lazios, Fier 20 vjeçari gjendet në anë të rrugës i Pajet, Interi bie në Torino e mbyll me 10 lojtar, Tornado godet aeroportin e Antalias, edhe ky një lajm që besoj ka kuriozuar mjaft shqiptarët. Kërkimet për Emiliano Sala dorëzohen autoritetet, por jo familja. Ngelmi sërish tek sporti, Messi, Jordi Alba binomi suksesit të Barçës. Por kthehemi tek politika, Maltezi Rama mashtroi për çmimet e naftës në Zagori dhe lum golash në Serie A ndalet Roma. Pra këto ishin pak a shumë të fundit që mund të lexoni në a2news.com dhe të informoheni më gjerësisht. Shikoj tek panorama sot mëngjes disa prej titujve kryesor në faqen e tyre online janë detajet, një tragjedi në familjen Fierake, 20 vjeçari gjendet i pajet në një kanal, është një ngjarje e rëndë e cila ka ndodhur në fshatin Hoxhar në Fier, siç raporton Panorama për një 22 vjeçar pra, i cili është gjetur pa shenja jete. Fotot jo zyrtare dhe të pathënat e dasmës së Edi Ramës, është një tjetër artikull cili si kushton rëndësi Panorama, mund ta gjeni atje, pra ka të bëjë me dasmën e kryeministrit, tani më pothuajse ndoshta një dekadë më parë. Samantha Caravella nis jetën e re në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, plane për karrierë ndërkombëtare dhe familje, raporton Panorama, si dhe ndihma ekonomike, kritere të reja për ta përfituar. Ky është një artikull nga Besarta Basha, thotë se familjet në nevojë që refuzohen nga sistemi i ndihmës ekonomike kanë një tjetër shans për të përfituar një asistencë sociale të përmueshme. Këto dhe të tjerë tituj mund t'i lexoni sot paradite në faqen online të gazetës Panorama. Shkojmë tek një tjetër media në këtë mëngjes, shikojmë se çfarë kemi. Ecim jemi tek Mapo, ku ndër të tjera mund të lexojmë nga politika, rektori u fik kaldajet studentëve protestues, Fleckenstein qëllimi u arrit pjesërisht. Qëndrojmë sërish në politikë, përplasja Rama Meta, qeveria bën gati padin për në kushtetuese, denoncimi Berishës, polici u ra gati për vdekje nga të burgosurit në Peqin, Oketa tregon pse u rikthye në Partinë Demokratike dhe nëse do kandidoj për Bashkinë e Durrësit. Gjithashtu qëndrojmë sërish te Partia Demokratike, e cila publikon dhe listën janë emrat e sigurimit të shtetit në krye të shish. Gazeta e ushtrisë amerikane ja pse po ngrihet baza e NATO-s në Kuçov. Këto dhe të tjera mund të gjeni në faqen e parë, pra online në këtë moment në gazetën Mapo. Okej, shumë mirë. Do shkojmë tek një tjetër media tani në mëngjes për të parë se cilët janë titujt kryesor tek ajo, dhe kjo është Gazeta Shqiptare. Në administrat 803 vende pune për studentët, ja se si do të ndahen, tregon Gazeta Shqiptare sot në mëngjes. Mësueset mjeshtre të Petroninit, është gjithashtu një artikull i cili zë vend në
hapësirën e kësaj gazete, lum ankesash. Shkarkohet drejtoresha e zyrës arsimore në Math, është një tjetër lajm, kartel nga urdhri stomatologëve si janë rritur çmimet, është edhe kjo pra lidhur me atë ngjarje të rëndësishme të javës kaluar ku paralajmëroi një fiksim, po e quajmë një mund ta themi i çmimeve që u kundërshtua edhe publikisht nga shumë njerëz, u pasi një formë karteli. Përfundojnë specializimin, shtohet numri i anestezistëve të Shqipërisë dhe urdhri farmacistëve llojet e antibiotikëve që duhet të kufizohen. Kjo një tjetër temë e rëndësishme. Gjithashtu mund të shikoni mbi situatën e frutit dhe njohjet e pensioneve në Itali, që i përmbledh pra gazeta shqiptare sot në mëngjes në faqet e saj online. Shkojmë tek një tjetër media tani në mëngjes, shikojmë se çfarë kemi atje si lajme. Po, jemi tek Java News, ku si titull kryesor, ja si mund të merrni ndihma ekonomike përcaktojnë kriteret e reja. Ndër të tjera mund të ndiqni investigimi dhe independent del hapur, Shqipëria po shndrohet në Kolumbi të Europës. Gjithashtu më tej mund të lexoni ditët e fundit të janarit, rikthehet shiu dhe bora në zonat malore. Gjithashtu, buxheti i 2018-s janë rreth 100 milion të ardhura më pak në financat publike. Gjithashtu, në Java News mund të lexoni Maqedonia e Veriut, çfarë ndodh tani me politikën në Athinë dhe në Shkup. Gjithashtu qëndrojmë në Greqi, policia arreston 6 persona me 93 kg marijuanë mes tyre dhe shqiptar. Por një tjetër shkrim hecet shteti shqiptar paguan dëmet nëse prish kontratat. Pra këto janë pak a shumë titujt kryesor që mund t'i gjeni në faqen online të Java News. Do shkojmë në një tjetër media. Kjo është gazeta Tema tani në mëngjes. ARSH njoftim për punimet e kryera në autostradën Tiranë-Durrës. Autoriteti rrugor shqiptar përmes një njoftimi të shpërndar për mediat njofton se janë mbyllur punimet me qëllim shmangjen e përmbytjeve në këtë autostradë. Për orët 1 lulishte dhe këndiri lojrash pranë stadiumit Arena Kombëtare, ky është këndi i 40 i lodrave në Tiranë, dhe ndodhet pranë stadiumit që është ende në konstruksion e sipër, pra ish stadiumit Qemal Stafa. Prindër, kujdes, ja çfarë ndodh fëmijëve tuaj nëse rrin shumë për para ekraneve. Lidhet pak edhe me temën tonë sot, pak a shumë. Kjo është njëra nga gjërat, Aulona, në fakt, flasim për sepse nuk kemi patur kohë që të shikojmë se çfarë ndodh afatgjatë. Pra janë fëmijë shumë të vegjël, por ne nuk e dimë se ç'do të ndodh me ta kur të jenë 20 apo 30 vjeç, kur janë të ekspozuar kaq herë ndaj ekraneve në përgjithësi. Shumë e vërtet. Ndërkohë jemi tek shqiptarja.com, shikojmë titullin kryesor, prokuroria e Kukësit Rita Gjati e dinte se po lironte trafikantin Naser Gashi, pra është një dokument i pasqyruar në faqen kryesore të shqiptarja.com, ekskluzive, prova ja si shteti liron një super të kërkuar dhe ndëshkon një polic të ndershëm. Pra ky është investigimi që vjen tek faqja e parë e shqiptarja.com. Ndërkohë ecim me të tjera shkrime, do e marakun e Timbiri, kanuni në Lejene, pra në programin italian, gjakmarrja kërcënon italianin që vrau ajdutin shqiptar për vetëmbrojtje. Gjithashtu mund të lexoni Plas Bixhozi në të 4 anët, Berisha del sërish bllov, Skedina është luajtur në Kosovë, ja dhe provat, pra që ka të bëjë me një status të publikuar nga ish kryeministri Berisha dhe me sa duket është e kundër prove asaj çka i ka publikuar. Po. Okej, ecim në një tjetër organ të shtypit sot në mëngjes. Kjo është nga revista Monitor. Hendeku në arsim, 30 vjeçarët e Shqipërisë më të pashkolluarit në Europë. Kjo është diçka që kemi përzgjedhur për të jetur një sy, është botuar para pak ditësh, megjithatë teksa Shqipëria përjetoi një zgjerim të ndjeshëm të studentëve në arsimin e lartë gjatë dekadës kaluar, sërish vendi ynë paraqitet me deficite të larta për sa i përket numrit të personave me arsim të lartë në raport me vendet e tjera. Krahas kësaj, diplomat universitare shqiptare vijojnë të kenë mospërputhje me nevojat e tregut të punës, pra. Ndërkohë që në vendet e Evropës, numri ose përqindja atyre që kanë shkollë të lartë është diku tek 39%, pra 40%, midis 30 dhe 34 vjeçarëve. Në vendin ton jemi ende në nivele nën 12%, kam përshtypjen në paktën për atë grup poshtë. Edhe përsa është Eurostat që raporton për këtë që janë shifrat që kanë. Që na duhet akoma më shumë arsim i lartë në fakt, se është shumë e bukur kjo. Nga njëra anë duket sikur ka
se thua inflacion diplomash, por nga ana tjetër ti ke statistika ku ke një popull relativisht të pa arsimuar. Ecim në shtypin kosovar, koha net, pushteti nuk ka zgjidhje për pakënaqësitë sociale. Sektori i arsimit nga e hëna do të hyjë në javën e 3 të grevës. Kërkesat e Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës që në projekt ligjin për paga të ngrihen koeficientët e më tej pastaj vazhdon shkrimi, pra me sa duket edhe atje kanë filluar grevat dhe ka zhvillime gjithsesi në fushën e arsimit, ndërkohë mund të lexoni gjithashtu institucionet lidhin kontrata me procedura të negocimit me çmime më të larta se ato të tregut. Gjithashtu në koha.net mund të lexoni specialist stomatolog në protest duan punë. Natyrisht edhe të tjera shkrime që mund t'i lexoni në faqen kryesore online të koha.net. Ecim më tej, kam përshtypjen se tani do të kalojmë në shtypin ndërkombëtar. Po kemi CNN, i cili ka dhënë vendin kryesor zhvillimeve në Venezuelë. Pra është Maduro, presidenti aktual i Venezuelës, i kontestuar nga shumë vendet botës, përfshirë Shtetet e Bashkuara, i cili, si thua, bën edhe ai kundra goditjen e vet, kundër sulmin e tij ndaj Shteteve të Bashkuara, duke akuzuar Shtetet e Bashkuara se po orkestrojnë një puç shteti dhe se bota vijon që të mbaj anë, pra në konflikte që janë të brendshme në Venezuelë. Gjithashtu mund të shikoni atje një artikull mbi jetën e luftëtarëve kurde, pra flet për gratë, jetën, lirinë dhe thjesht luftëtare grua. Gjithashtu disa prej dje ka qenë edhe Screen Actors Guild Awards, pra një tjetër nga këto ceremonitë të çmimeve ku vetë aktorët japin çmime njëri tjetrit dhe CNN-i përmbledhet se kush është veshur më mirë në tapetin e kuq për atë spektakël, siç mund të shikosh Lady Gagën që dërgon një puthje në qendër të ekranit atje për fansat e saj. Shkojmë edhe tek BBC, tani në mëngjes shikojmë hedhim një sy edhe tek faqja kryesore e lajmeve në atë media të shquar ndërkombëtare, ose nuk për momentin. Ne kemi një moment. Okej, ja ku e kemi falë BBC. BBC pra përqendrohet tek Maduro dhe tek situata që po përshkallësohet në Venezuelë, kërcënimet që ai bën ndaj opozitës që ka brenda, por edhe ndaj si thua aktorëve ndërkombëtar, cilët kanë mbështetur si thua këtë kandidatin alternativ për president. Mirë, këto janë disa prej titujve kryesor, siç i shikoni tek faqja e BBC sot në mëngjes. Kemi pak kohë, donim të ndanim me juve disa nga videot që kanë bërë, kanë qenë me të vërtet tipike. Njëra prej tyre është e regjistruar nga agjencia turke e lajmeve DHA. E tregon me tornadon që ka ndodhur atje? Ishte një erë si tornado, por që hodhi një makinë, siç mund ta shikosh këtu, është një makinë e cila ka rënë në një lumë dhe është një zotëri i cili po mundohet që të nxjerrë prej saj një vajzë 20 vjeçare që ka ngecur brenda. Ndërkohë që ai po mundohet ta bëjë këtë gjë, makina merret nga valët e lumit duke rrëmbyer edhe zotërinë që është hedhur për ta shpëtuar dhe duke e tërhequr atë në brendësi të ujrave. Siç mësojmë pastaj nga kolegët e lajmeve, është bërë mundur që ky zotëri të nxirret i gjallë sigurisht, dhe se makina gjithashtu është nxjerrë nga ujrat e lumit, por nuk bëhet e ditur për 20 vjeçaren që ishte në makinë, nuk ishte një informacion të konfirmuar, nuk është gjetur ende. Me sa duket ajo ka humbur në ujrat e lumit. Kjo është pra dramatike si ngjarje dhe përpjekja e tij për ta shpëtuar. Shkojmë tek një tjetër që ka qenë gjatë fundjavës, në fakt kjo vjen nga kryeqyteti francez i Parisit, ku protestat e jelekëve të verdh kanë hyrë në javën e 11. Aulona, gjatë ditës së dieshme, dhe ka pasur konfrontime me policinë, madje do të tregoj diçka, nëse mund të ndjekim këto, kanë edhe këto pamje janë me vërtet që flasin vetë mbi mënyrën se si policia është konfrontuar me jelekët e verdh gjatë kësaj fundjave. Kjo është video që ka ndodhur këtë javë, ka dhe zë. Po. Pra kemi Si shikon, protestat vijojnë që të mbeten fizike edhe të dundshme. Ajo çfarë është e re kësaj radhe në Paris është që përveç se jelekëve të verdh, kemi edhe një grup tjetër që e quajnë veten shajet e kuq. Këta janë qytetarë të Parisit, cilët lidhin
një shall të kuq rreth grykës kur dalin për të protestuar dhe janë duke protestuar kundër dhunës në rrugët e Parisit me pankarta të cilat thonë edhe ne jemi popull, por i respektojmë institucionet sepse ka ardhur një moment tani në javën e 11 ku disa prej njerëzve se tuash janë lodhur nga ka patur manifestime dje pikërisht nga qytetarët që ishin kundër dhunës apo jo. Po, madje pati edhe konfrontime midis grupeve, disa prej tyre që ishin, si të quajmë, shajet e kuq, edhe disa të tjerë që ishin jelekët e verdh, por edhe dje pra në rrugët e Parisit, siç mund të shikoni nga këto pamje, situata ka qenë jo pak e tensionuar dhe ka shkatrim, atje ka djegje, policia ka qenë në krye të gjërave. Me sa duket po. Gjithashtu gjatë kësaj fundjave, diçka interesante vjen nga Bavaria, në Bavari këta bëjnë një garë me slita çdo vit, ku lëshohen në dëbor dhe është pak sepse ka disa gjëra. E para, do të veshin disa kostume, vishen sikur janë kafsh, pellushi, dhe ne ku i ke dy çuna si dy levuj, por me këtë slitën dyshe këta arrin që të rrshjansin, është një slit primitive si thua, dhe është një festival i cili feston traditën që Gjermania ka me dëborën, por nga sa kuptojmë atje, në Bavari pra shumë njerëz shkojnë dhe është një fundjavë tepër e bukur, ku njerëzit bëjnë qef dhe ja kalojnë shumë. Me sa duket janë mësuar ata me dëborë, nuk i bën shumë përshtypje, kështu që dinë se si edhe ta shijojnë pra në maksimum. Argëtim tipik gjerman, shumë kjo është çfarë kanë ngjarë gjatë kësaj fundjave në Bavari. Jo vetëm futboll pra, me sa duket po. Gjermania, por edhe rrokullisja në dëborë. Më duket që po e shijojnë maksimalisht në fakt. Kemi kohë për një të fundit? Kemi? Po pse e nxjerrin dhe Kemi kohë për një të fundit sepse doja ta ndaja me ty edhe këtë. Kjo është një nga ato gjërat që janë të rralla, me thënë drejtën, vjen nga teknologjia. Njëri nga shefat e mëdhenj tek Huawei, tek Xiaomi, që është njëra nga kompanitë më interesante kineze të prodhimit të celularëve, kanë nxjerrë këtë video javën e kaluar që tregon prototipin që Xiaomi ka prodhuar të një telefoni tablet. E quajë telefon dhe tablet sepse kjo arrin të bëjë diçka që deri tani, edhe pse ka pasur plane, nuk është bërë. Ky mund të paloset. Është një telefon i cili mund ta hapësh kur të duhet më shumë sipërfaqe dhe mund ta mbyllësh kur do që ta përdorësh si një telefon normal. Ka pasur disa përpjekje, por ky është modeli më i mirë deri tani dhe Xiaomi ka bërë që njerëzit të flasin për këtë risi. Shumë interesant. Ki parasysh që në Shqipëri ndoshta ne jemi shumë të dhënë mbas teknologjisë, kështu që besoj ky informacion ka qenë shumë. Po mund ta hapësh, ta mbyllësh, ta fush sërish në xhepësh. Është e bukur. Dakor, mirë, jemi në fund të kësaj hapësire, me sa kuptoj, dhe meqense jemi tek teknologjia, pak me vitin në fund do të ngelemi këtu. Vazhdoni të na shkruani nëse le të themi teknologjia ja u ka lecuar apo jo jetën, sepse më pas do të jemi me Geron Taçin, i cili do të flasë pikërisht për hashtag, është ajo rubrika jonë e ditës së hënë, flasim për teknologjinë, për inteligjencën artificiale, do të na çojmë një tjetër, le të themi, realitet, nivel, natyrisht, që bën Geri gjithmonë, por rikthehemi mbas pak, mos u largoni sepse do të flasim pikërisht për këtë në studio. Rikthehemi edhe një herë në Dita Jonë këtu në ekranin e A2CNN. Unë jam Dedi bashkë me Olonën, çdo mëngjes me ju nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta, por çdo të hënë ne këtu i lejojmë një hapësirë kohore edhe teknologjisë, është diçka që tani më është kaq shumë prezente në jetën tonë, kështu që edhe për sot, si çdo të hënë, Geron Taçi është me ne. Mirëmëngjes Geron. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Olona. E lexuam pak edhe në titujt në fillim të programit që sot do të na iluminosh paksa për inteligjencën artificiale, për cilën dhe po investohet shumë apo jo? Po, e vërtet është. Inteligjenca artificiale është jo një investim i njerëzimit për të avancuar më tej kërkimet rreth një jetë më të mirë, por tashmë ky lloj investimi është kthyer edhe në një lloj kontrolli që do i aplikohet shoqërisë njerëzore në të ardhmen, me sa duket. Dhe po të shikojmë, këtë javë u bë konferenca e Davosit, që ishte World Economic Forum, Forumi Ekonomik Botror, ku spikati shumë një lloj paralemërimi i George Sorosit, i cili paralemëroi presidentin kinez Xi, që i tha që shiko se ti me inteligjencën artificiale po mundohesh kontrollosh popullin kinez
dhe do ndryshosh komplet rrjedhën e një shoqërie të hapur. Çfarë është merakulli, cila është frika pra? Po aktualisht shteti kinez ka implementuar inteligjencën artificiale në shtet. Që do të thotë që ekziston një inteligjencë artificiale, por inteligjenca artificiale është një kompjuter i cili mendon si njeri dhe për llogarit veprimet e tua dhe ato e kanë aplikuar këtë në mas, pra sistemi të incizon zërin, kupton ku je në moment, dhe ti si qytetar ke një letër apo një blok ku të shënohen të gjithë gjërat e mira që bën gjatë ditës sipas shtetit dhe gjërat e këqija. Kemi diskutuar për këtë. Pra, dhe nëse ti të bën veprime jo të këndshme për qeverinë, atëherë ty të bin ca pikë dhe nuk blet dot bilet autobusi, bilet avioni, nuk shon dot në shkollë. Pra po flasim për inteligjencë artificiale të përdorur për të kontrolluar një popullat. Kjo do të ishte e dëmshme, pra se do të limitonte, po themi, liritë bazë të njerëzve. Patjetër, çdo gjë do ndryshonte. Po çfarë është pjesa e mirë e inteligjencës artificiale? Sepse në anën tjetër, Bashkimi Evropian investon 20 miliard, si shikonim në njërin nga artikujt e sugjeruar prej teje, pikërisht për zhvillimin e inteligjencës artificiale në mënyrë që të mos mbetet pas Kinës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shiko, më përpara do të sqarojmë njerëzve çfarë është inteligjenca artificiale. Inteligjenca artificiale është nevoja për të kuptuar se si funksionon truri i njeriut dhe ta imitojmë këtë me instrumenta teknologjike, me kompjutera. Pyetja juaj që për çfarë është mirë inteligjenca artificiale, konkretisht do të citoj Winston Churchill, i cili përdori kompjuterin e Alan Turing për të dekoduar enigma mashinë të nazistëve. Dhe tha, praktikisht inteligjenca artificiale e shkurtoi luftën me 2 vjet. Sepse Alan Turing është babai i inteligjencës artificiale dhe kompjuterave modern. Pra ne kemi në programim një term që quhet Turing complete. Domethënë nëse nuk e bën xhiron e Alan Turing, atëherë softi nuk është inteligjent. Por me kalimin e kohës, kjo nuk u quajt më inteligjencë, sepse po flasim për vitet 1950. Më mbrapa nuk u quajt më inteligjencë artificiale, sepse çdo gjë që realizohej nga inteligjenca artificiale nuk ishte më aq inteligjente. Për shembull, po të citojmë tu kompjuterin e IBM-s, i cili mundi Kasparovi në shah në 1996. Tani gjithë kompjuterat dinë të luajnë shah, po atyre neve nuk i thënë më inteligjent. Tani një kompjuter inteligjent ose me inteligjencë artificiale quhet ai kompjuter i cili generalizon informacionin që vjen, që ka për që merr dhe këtë informacion e përdor për të marrë vendime ose për të sugjeruar ose për të Ky kompjuter mendon. Ky nuk thjesht përgjigjet ndaj pyetjeve që ti i bën, po jo apo ndoshta, por ky mendon me veten e tij. Pra kjo është ndryshon, edhe mëson gjithashtu, nuk është kjo. Pikërisht. Prandaj dhe ju fola për mënyrën që duhet imituar mendja e njeriu, pra që neve kemi në veten tonë sipas Pavlov kemi konceptin e përforcimit të diçkaje, të hetimit të diçkaje, edhe të marrjes së një vendimi optimal për neve. Në të njëjtën mënyrë edhe inteligjenca artificiale mbi këto algoritma është ndërtuar. Sepse Geri, ndoshta ku njerëzit mund të bëhen pak konfuz, në disa gjëra natyrisht kompjuteri është më i avancuar se truri i njeriu. Po themi, nëse e pyesim se sa bën një veprim shumëzimi me numra 6-7 shifror, që unë nuk ta jap dot përgjigjen për një herë, një makinë llogaritse shumë e thjeshtë me një herë të jep përgjigjet shumë eksakte në atë. Por nga ana tjetër, për të marrë vendime për cilat mendja ime është e mirë, nëse do të shkoj djathtas apo majtas apo të interpretoj një fytyrë, pra apo një mimik që më bën kolegja këtu, kompjuteri nuk do ta bënte dot. Por flasim që kompjuteri zotroi edhe këtë aftësi? Absolutisht po. Domethënë, në vitet e para të shekullit 20, në 1912-ën, unë e quaj një nga librat më interesant që është Prima Matematika, ku sqarohen konceptet bazë matematikës, një libër, dhe pastaj nga ky libër Alan Turing mori si të thuash bazën e matematikës për t'ia mësuar një makine dhe praktikisht implementoi matematikën, algebrën lineare në inteligjencë artificiale dhe më pas neve kemi edhe inteligjencën artificiale tani në 2018-ën ku u arrit që kompjuteri i ndërtuar nga Alibaba ja kaloi studentëve të Stanfordit në një garë gjuhë, pra kupton kontekstin dhe se asaj që çfarë po lexon dhe përveç se kësaj, siç kupton kontekstin e diçkaje që po lexon, kur skanon fytyrën e një njeriu,
kupton edhe kontekstin e gamës e emocioneve të tua. Sa të varur do na bëj kjo gjë le të themi nga teknologjia? Ne flasim që tani dhe themi jemi shumë të kemi llojvarësi ndaj saj. Sa të varur do na bëj vërtet? 100%. Se dua të lexoj pak edhe komentet që na kanë. Besoj 100% të varur. Unë besoj që në 10 vitet e ardhshme njerëzit më shumë do flasin me një inteligjencë artificiale se sa me njëri tjetrin. Për shembull, mund t'ju sjell si shembull asistentin e Google-it që u reklamua këtë vit në çezin e 2019-s, Consumer Electronics, ku ti nuk e dallon dot nëse ai është njeri apo inteligjencë artificiale. Sepse së bashku në fjalë gjithashtu një formë, po themi Siri e iPhone-it. Siri të përgjigjet deri diku. Të përgjigjet, po Siri është pak mbrapa. Mund të mbrapa, por është një koncept pavarësisht se ku është më i avancuar. Sepse deri në momentin edhe ajo mëson apo jo? Besoj deri në 2018-ën inteligjenca artificiale është përdorur si sistem referimi, pra të referon të diçka, të mban mend takimet, të sugjeron se çfarë filma të pëlqejnë, bazuar në konkretizuar për njerëzit për shembull se si e kanë hasur në forma, po themi ende primitive, ta zëm në makinë një navigator, kur ajo të flet dhe thotë ktheu majtas, ktheu djathtas apo ke mbërritur në destinacion, është një formë primitive, është pikërisht ajo që thash më parë që nuk quhet më inteligjencë artificiale nëse e zgjidh problemin. Geri, si çfarë na shkruajnë për shembull teleshikuesit tanë ndërkohë pikërisht kur kemi hedhur këtë pyetje që pra nëse teknologjia ja u lecon apo ndërlikon jetën. Për shembull Minushi thotë varet qëllimi se si e përdor çdo kush, teknologjia është mirëqenie. Ndërkohë që Besmiri bën një analizë të plotë, thotë mrekullia më e madhe e teknologjisë është smartphone ose ndryshe telefonat inteligjentë që ne sot nuk është dakord. Mos përdorni celular. Në nivele pak më të ulta, njerëzit e thjeshtë thosha se kuptojmë shumë mirë teknologjinë. Pra ai thotë sot disponimi në përduar pra të smartphone-ve duket se kur ke gjithë botën brenda ti dhe mjafton vetëm një klikim dhe mund të mësosh apo të trajnohesh online për profesionistët të ndryshëm natyrisht etj. Pra teknologjia i ka shndruar sekondat e jetës tonë në sekonda të art, patjetër që është një gjë e mirë dhe domosdoshme. Okej, po themi, dakord, deri diku. Geri, do të thënë për ne, telefoni është gjithçka. Shiko, për momentin. Për momentin, dhe është maksimumi i teknologjisë. Do të ndryshoj. Jo, se shiko çfarë ndodh. Ne kemi bezit shkruajmë, sepse s'postojmë komplet vëmendjen. Aty s'postojmë vëmendjen vizuale, dëgjimore dhe edhe mendjen tonë aty kur shkruajmë. Kurse tani po tentohet drejt pajisjeve që do bëhen të mundura nga inteligjenca artificiale, e cila e kupton direkt se çfarë ti ke ndërmend të bësh. Kjo është i paraprin dhe me zë ti mund t'i japësh asaj të dhënat. Pra mund të themi për shembull merr telefon aulonën. Dhe ajo telefonon aulonën. Pa folur. Jo, duke folur. Për momentin. Për momentin. Por pastaj më thënë që ti ta çosh në përmend dhe pastaj ajo do ta kuptojë se ti se un kur të marr ty në telefon do thotë ore mos do të marrësh aulonën në telefon. Ky është një shërbim që quhet Google Duplex, që Google e ka avutur tani në 2018-ën, i cili është një asistent në telefon, i cili merr në telefon për juve. Me që era fjala domethënë. Kush është nga kompania, kush është pararoj? Cilën do të konsideroje si një apo dy projektet për sa i përket inteligjencës artificiale? Tani kjo është një pyetje pak më spec, sepse kemi është në tre fusha gara. Është midis qeverive, midis industrive dhe midis kompanive të vogla. Kompanitë të vogla kanë bërë parime shumë të mëdha, për me thonë të drejtën. Kurse qeverit besoj se kanë ecur shumë përpara, por nuk e deklarojnë se çfarë po bëjnë. Aktualisht gara është midis qeverisë amerikane dhe qeverisë kineze, ku Kina deklaroi në 2017 se në 2030 neve do e kalojmë teknologjinë amerikane për inteligjencë artificiale. Dhe aktualisht për mendimin tim janë duke bërë atë gjë dhe letrat më interesante vijnë nga shteti i Kinës për këtë. Po letrat e ke fjalën për studimet. Po, për studimet, po, se i themi letra sa i lexon. Okej. Kurse Europa është pak mbrapa, megjithatë e vetmja tentative e Europës për të avancuar në teknologjinë e inteligjencës artificiale është Zvicra, e cila tentoi në 2005 të nisë një projekt që e quajti Blue Mind, pra mendja blu, ku donte të imitonte trurin e njerëzit në perfekcion. Dhe nga ky projekt besoj se rezultatet më të mira po merren për Europën. Çditshëm, se nga ana tjetër truri është edhe organi më pak i njohur. Po, me sa duket. Dhe ne po mundojmë të imitojmë atë që më pak njohim. Po, tani aty varet gjithçka, me thënë të drejtën. Tani Geri, ti meqense po flasim për inteligjencë artificiale, për të kuptuarit pa folur, ti do ta kuptosh tani për shembull që erdhi momenti që jemi në fund. Është qartë, ne kemi hequr gjithë pajisjet, merrën gjithë pajisjet sugjeruese më morët.
Herës do vim Alexën, që është në inteligencën artificiale e Amazonit. Shumë faleminderit për ti kupton që ne jemi duke të falenderuar ndërkohë. Po, kemi pa. Gjeri, faleminderit vërtet, interesant gjithsesi dhe janë biseda që kanë kuriozitet. Ndërkohë, natyrisht sërish me inteligjencë artificiale duhet shkojmë pak larg, duhet shkojmë le të themi tek studio e lajmeve, t'i afrohemi dhe të kërkojmë linjën me Erion Dushin për të marrë të tjera informacione që i takojnë ditës dhe natyrisht për të mësuar se çfarë ka ndodhur, natyrisht vetëm në vend, në rajon, në arenën ndërkombëtare. E kemi gati Erionin? Po, patjetër. Gati, e kemi linja Erion për ty. Përshëndetje, ritakohemi bashkë në këtë hapësirë të shkurtër informative për zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Rama se po qeveris me sigurimin e shtetit të kohës së diktaturës. Sipas nënkryetarit të grupit parlamentar Enkelej Dalibeja, ata janë rikthyer në polici, ndërsa gjenden edhe në organe të reja të drejtësisë në kundërshtim me ligjin. Por sipas tij edhe kreu i Shishit ka promovuar 9 ish oficer dhe operativ të sigurimit të shtetit në nivele të larta drejtuese në shërbimin sekret shqiptar. Shqipëria renditet e 52-ta në botë për sa i përket raportit të treguesit të lirisë ekonomike për vitin 2019 të Heritage Foundation, duke u përmirësuar me 13 vende krahasuar me një vit më parë. Vlerësimi i lirisë ekonomike të Shqipërisë është rritur me 2 pikë duke u çuar në 66.5 pikë. Në raport thuhet se për të promovuar kandidaturën e saj në Bashkimin Evropian, Shqipëria ka qenë duke kaluar në një sistem ekonomik më të hapur dhe fleksibël, duke zbatuar ristrukturime të ndjeshme, por ndërkaq në raport theksohet se Shqipëria mbetet një nga vendet më të varfëra të Evropës, me një rritje ekonomike të ngadalt, e cila pengohet nga një ekonomi informale e madhe, si edhe një infrastrukturë energjetike dhe transportit të dobët. Gjithashtu për Shqipërinë, raporti thotë se papunësia e lartë dhe një mungesë e mundshme nxisin një emigrim të ndjeshëm. Presidenti Amerikan Donald Trump nuk ka hequr dorë nga muri kufitar me Meksikën. Trump sqaroi në Twitter se ujdia për hapjen e përkohshme të qeverisë nuk nënkuptonte lëshim lidhur me çështjen. Presidenti republikan sugjeroi se mund të nxiste një tjetër mbyllje të qeverisë ose të shpallte gjendjen e emergjencës nëse kërkesa e tij nuk plotësohet. Numri 1 i Washingtonit ishte zotuar të refuzonte çdo projekt buxhet që nuk përfshinte 5.7 miliardët e nevojshme për mbajtjen e premtimit të tij më të rëndësishëm elektoral. Një vrasje shumëfisht po shokon opinionin publik amerikan. Një 21 vjeçar identifikuar si Dakota Theriot është në kërkim nga forcat e policisë të Luizianës dhe të gjithë Shteteve të Bashkuara për akuzën e 5 vrasjeve të shtunën. Sipas autoriteteve, Theriot dyshohet se ka vrarë të fejuaren e tij 20 vjeçare, të atin dhe vëllain e saj të vogël që ndodheshin në një kishë në Livingston dhe më pas është drejtuar drejt një kishe tjetër, pak kilometra larg dhe ka vrarë 2 prindrit e tij. Dëshmitarët e shokuar thonë që djali kishte shkuar të jetonte disa javë në shtëpinë të fejuarës dhe nuk ishte asnjë sinjal që mund të parandalonte tragjedinë e ndodhur. Të tjera lajme të hidhura vi nga bota, 2 bomba të shpërtyera disa minuta njëra pas tjetrës kanë shkaktuar 27 viktima dhe më shumë se 50 të lënduar në Joho, një ishull i Filipineve. Atentati ndodhi gjatë meshës së të dielës në katedralen katolike. Trupa të shumta kanë rrethuar objektin e kultit që edhe në të kaluarën ka qenë objektivi ekstremistëve. Dyshohet se grupi ekstremist Abu Sayyaf është ai që ka kryer këtë operacion dhe ndodhet në vend që prej vitit 1991. Kaq dhe për këtë hapësirë të dytë informative. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafsh. Faleminderit Erion. Super, ne kujmë vesh edhe më të fundit. Ne kur do na tregosh atë videon? Videon. Jo, është një video shumë e këndshme, por më pas. Okej, dakor. Jo, më pas. Unë po presin dhe ju se kjo është për të parë. Më parë le të ndjekim të lidhemi sërish me Tanjen për t'i marrë një informacion më të detajuar për sa takon motit në rajon, kështu që në të mësojmë se çfarë ndodh, pam që të paktën apo jo Tanja në Shqipëri do të ketë shira për ditën e sotme. Po të shkojmë pak se si funksionon. Pjesa e dytë e ditës, ta rikujtojmë shikuesin që s'ka dalë ende nga shtëpia, pjesa e dytë e ditës së sotme do të jetë me shira me të dopta dhe me intensitet deri mesatar në zonat qendrore, po veriu dhe ekstremi verior dhe juglindja kryesisht intensitet të lartë. Ndërkohë, e njëjta situatë në fakt paraqitetet në rajon ku kemi zonat veriore dhe gjithë brigjet perëndimore të Ballkanit me rreshje shija në Bregdet, por diku në 400-500 metra nga niveli në lartësi nga niveli i detit do të ketë rreshje dëbora. Fillimisht rreshjet janë intensive në brigjet kroate dhe më pas gradualisht me kalimin e orëve fuqizohen
Bosnjë dhe Maltezi, derisa në pjesën e dytë të ditës fuqizojnë ky fuqizim i rreshjeve përfshin dhe pjesën veriore të Shqipërisë. Kjo është situata për rajonin e Ballkanit, ndërsa në rang kontinenti kemi Europën qendrore të gjithën, thuajse të gjithën me vranësiera dhe rreshje kryesisht dëbor, ndërsa presim nesër të kemi një hyrje të masave ajrore të lagështa drejt perëndimit. Aktualisht kemi vetëm ekstremi jug perëndimor, por edhe zonat lindore të Europës, ku ka kthjellime dhe vranësira kalimtare dhe jo rreshje, ndërsa tabloja termike është për jugun është Europa jugore është në kushte komode termike, ndërsa qendra dhe verilindja vijojnë të jemi temperatura nga -14 në -17 gjatë orëve të mëngjesit dhe 0-2, domethënë 0-2 më e larta në zonat qendrore deri në -5 maksimumi pra gjatë mezitës në zonat verilindore. Shumë të këndshme janë temperaturat në rajonin e Ballkanit, ku presin 14-15 maksimumi. Dhe kjo është informacioni për rajonin dhe Shqipërinë dhe ajo përmbledhja e shkurtër sërish për Shqipërinë. Faleminderit Tanja. Ne do morëm vesh edhe më të fundit pra për sa i përket gjithë situatës së motit në kontinentin tonë. Në fund sa më shumë normalitet, po kujdes pra se ka rreshje sot dhe duhen çadrat me vete. Duan. Po përpara se të kalojmë sërish linjën në studion e lajmeve dhe për të lidhur me Kristin, për të marrë të tjera informacione, të lutem shikoj pak të video, dua edhe me zë nëse mundet regjia sepse është shumë e bukur dhe nëse startojmë nga fillimi sepse shikoni, jemi në Kinë. Është pushimi i madh. Pushimi i madh në një shkollë. Është pushimi i madh në një shkollë dhe drejtori i shkollës pati një ide shumë origjinale. Ju lutem pak me zë sepse është vërtet shumë e bukur. Atëherë ç'bën? Në vend që ti lë fëmijët që të rinë përpara smartphone-ve, celularëve dhe gjërat të natyre për të kaluar pushimin, jo, i mbledh në obor dhe i thot hajde kërcejmë bashkë këtë, le të themi këtë valle të miksuar. Po. Dhe shikoni pak se sa ky është drejtori i shkollës, që ka mikrofonin në dorë. Dhe këtë punë e bëjmë për ditë dhe shikoni si janë kaq preciz edhe studentët. Imagjinoni pak drejtora tanë shkollave që të kërcejmë kështu. Unë ka pas drejtoresh. Qish, po shko sa preciz që janë. Në thëmë drejtën në shkollë, mua më kujton. Do doja ta kishin drejtori si këtë. Jo vetëm në shkollë. Mua po më vinë ca fytyra në mendje gjithsesi. Sa preciz janë sa. Mirë. Për të marrë shumë. Duke ditur që edhe gjimnastika e mëngjesit ka ardhur nga Kina. Nga Kina, po, ne kemi paktën unë mbaj mend në 8 vjeçare na mblidhnin dikur që bënim kështu lloj ushtrimesh. Gatimin e mbaj mend. Po, tani lëre. Por ama rezulton me sa lexova që të paktën mësuesit thonë që nxënësit, që kur kanë filluar ky lloj ushtrimi fizik nëse mund ta quajmë kështu, janë më të përqendruar në klasë, janë më energjik, nuk janë të fjetur dhe rinë me dëshirë në mësim. Kështu që me sa duket ka rezultuar e suksesshme, duhet ta aplikojmë edhe ne. Ta bëjmë ndoshta tek sheshi përpara taurinë son këtu. Jo, kemi sheshe dhe hapësira plotë dhe jashtë godinës së televizionit, kështu që ta bënim live. Midis sportit edhe motit, ne kishim edhe hapësirën e shuffle dance. Ta mendojmë. Okej, me që jemi tek kërcimi, edhe kjo një aktivitet fizik, ne do shkojmë edhe një tek sporti për të parë se cilat janë lajmet kryesore që vijnë nga kjo fushë. Krist Martiro ka më të fundit për ju në këto momente. Ritakojemi sërish të Blenda Aulona, dje nuk është luajtur vetëm ndeshja Tirana-Kamza, por ka patur edhe shumë takime të tjera interesante. Surpriza dhe gola kanë karakterizuar javën e 19 kategorisë superiore. Derbi bregdetar Teuta Flamurtari u mbyll në barazim 1-1. Plonjatët kaluan të parët në avantazh me anë të Bathës, që shënoi nga pika e bardhë, ndërkohë që vendasit vendosën ekuilibrat vetëm pak minuta më vonë, me rezultatin që do të mbetej i pandryshuar deri në fund. Flamurtari rëmben një pikë të artë pas problemeve të panumërta nga ana administrative që po kalon ditët e fundit, ndërsa Teuta bën hapa pas në luftën për titull, teksa mbetet 6 pikë larg Partizanit në vendin e tretë. Surpriza ndërkohë vjen nga vendi i fundit i kampionatit Kastrioti, i cili është ringjallur dhe ka gjetur fitoren pas 4 javësh, duke treguar se kampionati për ta nuk është mbyllur ende. Krutanët shkatëruan 5-1 luftëtarin me transfert, duke marrë 3 pikë jetike në luftën për mbijetesë. Gjirokastritët janë shumë larg sezonit të kaluar, teksa këtë vit mbijetesa është problem edhe i tyre. Tashmë skuadrat duhet të mendojnë mirë përpara se t'i llogarisin të sigurta 3 pikët ndaj Kastriotit.
Me emra të mëdhenj të afruar, por me gjysmë hapi fals. Kjo është mënyra se si e nisi kampionatin Kuksi. Skuadra e trajnerit Cungu u frenua në një barazim 0-0 nga Laçi. Në një ndeshje ku nuk munguan rastet për shënim u rikthye edhe dhuna në stadiume. Tifozët goditën me sende të forta asistentin Denis Rexha. Me barazimin pa gola, Kuksi humbet terren. Ai është 5 pikë minus në distancën nga kryesuesit e Partizanit, të cilët në ndeshjen hapse të javës së 19 u akmorën dhe mundën në shtëpinë e tyre kampionët e Skënderbeut 1-0. Ishte gjithçka sa i përket kësaj hapësire të shkurtër sportive nga vendi, ne do të rikthehemi vetëm pas pak me lajmet më të fundit nga bota. Faleminderit Kris për informacionet që na dhe, natyrisht do të kemi një tjetër lidhje me ty për të marrë parasysh edhe ti një tjetër informacion për se takon le të themi dhe lajmeve ndërkombëtare nga fusha e sportit. Por ndërkohë ne do të shkëputemi për pak, apo jo i dashur koleg, sepse më pas do të jemi bashkë me Erion Dushin për të parë edhe rrjetet sociale natyrisht. Shndon në rrjetet sociale gjithçka që Erioni ka përzgjedhur për të na treguar që ka qenë e rëndësishme dhe interesante në rrjetet sociale. Mos largoni. Mas pak. Jemi sërish së bashku në këtë moment në programin tonë, ora është 8:06 minuta, kështu që është momenti, është momenti për të marrë vesh, pra për të hedhur një sy tek rrjetet sociale. Erioni na ndihmon si për herë në këtë pjesë të emisionit tonë. Edhe një herë tjetër mirëmëngjes kështu sa afër. Mirëmëngjes. Në rregull, kemi disa zhvillime për sa i përket mediave sociale. Unë do e mbyll me të këqija në fund, por le të ndalemi fillimisht tek të mirat. Ndoshta është kjo një mënyrë më pozitive për ta nisur gjithë të pjesë. Se dhe javë e re, është javë e re, por do bazohemi te ngjarjet e javës së shkuar. Faktikisht Parlamenti i Greqisë këtë fundjavë miratoi marrëveshjen e Prespës, një marrëveshje historike jo vetëm për Greqinë dhe Maqedoninë, por edhe shqiptarët e Maqedonisë për stabilitetin dhe paqen e rajonit. Tani më me marrëveshjen e re, e cila u përgëzua nga një sër emrash të njohur të politikës jo vetëm të vendeve të rajonit, por edhe atyre europiane, ndodh që shumë njerëz i kanë drejtuar sy se çfarë do të ndodh pas miratimit të kësaj marrëveshje. Pra tani më Maqedonia njihet si Maqedonia e Veriut, një emër ky i kontestuar gjerësisht nga grekët për vetë faktin se ishte Maqedonia zona që prekte Selanikun e sotëm, por që është në fakt kjo një ngjarje që është folur shumë për këtë. Kjo është ngjarje që ka dominuar sepse Tsipras tani pritet që të ndoshta humbas edhe zgjedhjet për shkak të vendimit, sepse shumica e grekëve janë kundër, edhe pse parlamenti grek e miratoi këtë marrëveshje. Tani pritet vetëm të votojnë fletorën zyrtare dhe gjërat do të marrin rrugë. Pra shikojmë ndërkohë dhe çdo gjë të kryeministrit apo jo. Kemi një përshëndetje do mund dala vetëm te kryeministri për ta marrë zyrtare, për të mos u përfaqësuar dhe me emra të tjerë të politikës që gjithashtu bën diçka të tillë. Respekti im dhe urimet më të mira thot për Aleksin Tsipras dhe Zoran Zaev për arritjen e tyre historike dhe fundin e një konflikti të gjatë ndërmjet Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut. Pra, i referohet pikërisht me emrin e ri, e cila do njihet tani ndërkombëtarisht ky vend. Ishte një vendim i fortë dhe sërish thot do të prodhoj disa politika të vjetra, por është vërtet një arritje e madhe, kështu që punë të mbar të dyve. Një përshëndetje të tillë e ka bërë njëkohësisht edhe presidenti i Republikës, le të ndalemi këtu me qenë se është një institucion i lartë i shtetit, dhe presidenti shkruan miratimin e marrëveshjes së Prespës edhe nga Parlamenti grek, është një lajm i shkëlqyer për marrëdhënie dyparqe me Maqedoninë e Veriut dhe për perspektivën europiane dhe euroatlantike të rajonit tonë. Përgëzime për këtë arritje historike. Ishte kjo përshëndetje që i bën të dy institucionet zyrtare nga Shqipëria të paktën kësaj vendimarrje të madhe dhe me njëherë pas kësaj, unë nuk e di se si e shihni ju, por më duket më shumë si një thumbim që i bën presidenti tani më kryeministrit, nuk e di nëse i referohemi pak ngjarjeve të një jave më parë për çështjen e mos dekretimit të Gencakës si ministër i punëve të jashtme të Shqipërisë, ndodh që në këtë vendimarrje të presidentit e para që e përshëndeti nga pala kosovare ishte Dita Tahiri. Një kundërpërgjigje i erdhi nga kryeministri Dita Tahirit përse përfshihesh me këto çështje, këto janë gjëra që ne po i bëjmë për më të mirë, dhe si për t'i treguar kryeministrit që
mirë bëri që më përshëndeti. Në një postim të radhës në rrjetin social Twitter, presidenti shkruan i lumtur të takoja Dita Tahirit. Ai ndalet në të tjera çështje që kanë të bëjnë marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, por gjithashtu edhe punës së Kosovës për arritjen dhe njohjen e saj në dikasteret e tjera të Evropës, por njëkohësisht dhe të botës, por mua më duket paksa thumbuese. Vazhdon si thua, Sikur do që thotë që armiku i armikut tim është miku im, apo jo? Edhe pse në politikë janë të gjithë miq. Të shikojmë se si do të. Do e mbyllim edhe këtë çështje. Madje unë do ndalem pak te një gjest i Blendit që bëri gjatë orës së parë të transmetimit që nuk u vure. Ishte ajo që bëre ti për të larguar teknologjinë nga vetja. Që e flaka telefonit. Ti e flaka telefonit. Unë do doja shumë që ajo të dilte në ekran dhe njerëz. Ta shihni këtë. Po, Kryeministri ka hapur një galeri. Por jo një galeri, ka hapur një ekspozit me punët e bëra gjatë kohës së qeverisjes së tij në zyrën e kryeministrit. Ai në shkresat e shumta, teksa mbante shënime për punën e tij dhe rolin se si të shërbejë më mirë popullit, bënte edhe piktura të ndryshme, të cilat tani më janë të hapura në një ekspozit në Gjermani. Shqiptarët mund të shkojnë ta vizitojnë, por kjo është jo vetëm për shqiptarët, por edhe për një rang më të gjerë njerëzish. Madje gjatë fundjavës, gazeta gjermane Die Welt pati edhe një artikull për sa i takon ekspozitës së kryeministrit, por edhe rolit të tij si kryeministër për të qeverisur një vend të vogël, por ndoshta me probleme, sikurse është Shqipëria. Hiqeni ndoshta thuaj. Hiqeni ndoshta. Me probleme. Sepse është me probleme. Dhe ky është ajo që do ndalemi tani tek hapi i radhës që unë ju thash, është ajo që nuk do doja ta mbyllnim këtë pjesë, por praktikisht është, sepse jo më larg se ditën e dieshme, britanike dhe Independent ka shkruar një artikull që nuk është i mirë për Shqipërinë, ka të bëjë me Shqipërinë ku cilësohet si Kolumbia e Europës. Po, e lexuam tani në shtyp sot, kështu që ky është lajmi që besoj do qarkullojë edhe gjatë ditës së sotme në të gjitha mediat për sa i përket këtij imazhi që është përhapet për Shqipërinë. Është një gazetar i cili prej vitesh ka ndjekur çështje që lidhen me lindjen e mesme, Afrikën, por edhe vendet e Ballkanit, dhe ai së bashku me rojet bregdetare ka marrë një shëtitje në Bregdet për të parë këto anijet që trafikojnë lëndë narkotike. Deri dje, thuhet në artikull ndër të tjera, Shqipëria ishte një vend ku kultivohej lënda narkotike. Mirë po sot, ajo është kthyer në zyrën qendrore të trafikimit dhe shpërndarjes së kësaj lënde në mbar vendet e Evropës, duke u bërë kështu një ndër mafjet kryesore. I referohemi sërish materialeve të shkruara edhe të qarkulluara jo vetëm në mediat online, por edhe ato vizive javën e shkuar, që në Britaninë e Madhe mafja shqiptare ishte më e rrezikshmja. Kjo jo vetëm për faktin se kishte lidhje direkte me Kolumbinë për nga ku merrte kokainën dhe sillte. Ky është gazetari dhe korrespondenti i cili ka qenë në një sër drejtorish madje edhe në Shqipëri, citon ndër të tjerë zyrtar shqiptar që thonë që ne arrim të kontrollojmë vetëm 10% të lëndës narkotike që del nga Shqipëria. Pra, policia mund të kap vetëm kaq për vetë faktin se trafikantët e drogës tani më, duke referuar gjithmonë këtij artikulli të The Independent, janë bërë të rrezikshëm pasi mbajnë me vete armë dhe janë eksponent që kërkohen nga ligji, por janë mjaft të rrezikshëm që edhe policia të mund t'i lokalizojë dhe t'i kap ata. Nga ana tjetër është edhe roja kufitare italiane që bën një punë marramense sikurse shkruat në artikullin, për të kapur këta trafikantë që tani më e kanë kthyer Shqipërinë në qendrën e Evropës për sa i takon shpërndarjes së lëndës narkotike. Ky është lajmi i keq dhe këtë lajm të keq e publikon si gjithmonë personi që publikon më së shumti në rrjetet sociale dhe më aktivi në rrjetet sociale, jo vetëm në publikime, por njëkohësisht edhe në pëlqime që merr, në shpërndarje të artikujve që ai publikon, por edhe komentet e shumta të njerëzve që i shkojnë nga pas. Zoti Berisha, me që po flasim për të, që ka edhe në kur bën live-et, kam vëre për shkakun kur është një intervista live në televizionet të ndryshme, po ti krahasosh me intervistat e qoftë kryetarit të opozitës Lulzim Basha, po qoftë kryetarit të qeverisë Edi Ramës, kanë më shumë shikues. Me ndoshta 2 fishin ndonjëherë apo 3 fishin e pasi investon, ka që investon më shumë kohë në investon pasi ai poston jashtëzakonisht shumë gjatë ditës dhe ndoshta njerëzit kanë nevojë që është i kërkuar, patjetër. Ndoshta na e lidhim pak edhe me nostalgjinë. Ka shumë njerëz që i referohen atij si prijesin e vërtet opozitës në Shqipëri. Veç çfarë shkruan? Zoti Berisha shkruan në lidhje me artikullin dhe ai referohet disa pasazheve të shkëputura prej artikullit, këto që unë ju ja përmblodha me pak fjalë se çfarë shkruante i dërguari The Independent për në lidhje me këtë ngjarje, dhe ndër të tjera ai i referohet
edhe çështjes është Kolumbia e Evropës, thotë një diplomat perëndimor. Prej nga ku ka marrë titullin edhe artikulli i publikuar në të përditshmen angleze. Qartë. Pra, sa keqe e mbyllim me këtë lajm, por le të themi që urojmë tani ne presim edhe zëra të ngjashëm online ku thonë që ky ishte një artikull i sponsorizuar, por unë mendoj që jo shumë për këto janë vërteta të hidhura për ne, por ka dhe një hipokrizi totale nga këta konsumatorët e tmerrshëm të drogës, cilët vazhdojnë ta tërheqin atë drejt vendeve të tyre me paranë që paguajnë për to. Edhe bëjnë sikur asjell Shqipëria e blejnë, e duan. Po fatkeqësisht lajmet duan të flasin asnjëherë. Këto janë lajme që tërheqin më shumë vëmendje dhe publikohen më tepër, por natyrisht le të pranojmë edhe faktin që Shqipëria ka qenë shpesh në qendër vëmendjes dhe të shtypin ndërkombëtar për raste të shqiptarëve është sport i vjetër edhe. Natyrisht. Fatkeqësisht. Dhe ne jemi më e keqja vetes për këtë pikë. Faleminderit. Faleminderit për gjithçka. Faleminderit juve. Faleminderit. Shumë mirë, do të ndërpresim programin fare shkurt në këto momente dhe do të kthehemi në anën tjetër me përkthyesen Aida Bare, e cila është ajo që solli në Shqip librin e Primo Levit, Armë pushimi, që është një libër i cili flet për Holokaustin. Ju dëgjuat edhe gjatë ditës së djeshme, por edhe sot se Holokausti është përkujtuar në të gjithë botën, por kjo do të ndodhi vetëm në 2 minuta. Natyrisht në mënyrën tonë le të themi pra duam që ndërkohë kemi një tjetër video këtu, çfarë ndodh? Ta komentojmë me këtë video? Nëse do, kemi kohë. Po përderisa është këtu pse? Okej, dakor, atëherë luaj shumë shpejt, le ta komentojmë edhe këtë. Gjatë njëri ndër filmat që është pritur me më shumë buj tani që vinë edhe çmimet Oscar është pikërisht pra A Star is Born, që solli në ekranin e madh për herë të parë Lady Gaga dhe Bradley Cooper së bashku, një dramë po e quajmë e një artisti i cili zbulon një vajzë të re që është shumë e talentuar, por i cili nga ana e vet ka probleme shumë të mëdha me alkoolin. Dhe Lady Gaga ka qenë mbrëm, tani që filmi është nominuar për Best Picture, ajo garon për aktoren më të mirë, Bradley Cooper garon si aktori më i mirë protagonist, dhe ai ka qenë në shfaqjen e saj në Las Vegas. Ajo i ka kërkuar publikut që t'i kërkoj Bradley, po është me kapelen blu i ulur atje, që Bradley të vi, të ngjitet në sken dhe ata të dy të bëjnë një duet pranë siç duket që e ka kapur në befasi, sepse është komplet. Nuk ka qenë e përgatitur me të drejtën, por me sa kuptohet publiku e dashuron shumë të pjesë. Filmi është në kulmin e vet të vëmendjes tani që po flitet për të, dhe Bradley ka rezistuar mjaftueshëm, por në fund fare është çuar dhe është drejtuar drejt skenës për ta bërë edhe një duet tjetër me Lady Gaga, njësoj si në filmin pra A Star is Born. Kjo ka qenë për ka pasur pamundur ti thotë jo apo jo? Jo, nuk ka pasur pamundur. Po shiko, me sa kuptohet midis tyre ka lindur edhe një miqësi shumë e fortë. Filmi me thënë drejtën unë e pash gjatë fundjavës, filmi është shumë i mirë, edhe është një nga ato gjërat që rekomandohet. Le të shohim nëse ja del për çmimin Oscar, po ja ku janë të dy që marrin edhe këndojnë. Shumë i talentuar ky djalë, e njihnin për aktor, po më sa duket edhe si këngëtar. Absolutisht. Mirë, në rregull, donin ta ndalim edhe këtë me ju natyrisht, sepse ne përpiqemi, si thuaç, të studiojmë se cilat janë edhe video që janë bërë virale gjatë ditëve, gjatë javëve, dhe kemi dëshirë të ndajmë ato me ju nga tematika të ndryshme siç e keni parë, si në këtë rast për shembull nga fusha e spektaklit ku flasim për 2 artistë shumë të njohur që natyrisht janë në pritje dhe të çmimeve Oscar. Dhe jo vetëm kjo, pra, diçka që ne kemi ndarë me ju gjatë ditës së sotme. Por, rikthehemi pak tani dhe e lëm Lady Gagën dhe kolegun e tij të këndojnë, dhe siç po thoshte edhe Bledi pak më parë, do të shkëputemi dhe më pas do të flasim, do të bëhemi pak serioz, sepse pikërisht dje ishte dita e diel, ishte dita ndërkombëtare e kujtimit të Holokaustit, u kujtua më saktë, dhe le të themi të riqet vëmendja ndaj një momenti të jo shumë të këndshëm në historinë e njerëzimit. Do ta bëjmë dhe ne pikërisht sipas mënyrës tonë, do të flasim për një libër që ka në qendër të tij pikërisht këtë ngjarje me përkthyesen e tij, e cila ka fituar dhe një çmim pikërisht për këtë. Por rikthehemi pas pak, do t'ju themi më tepër gjatë emisionit tonë. Mirë se keni ardhur në Dita Jonë këtu në ekranin e A2CNN. Unë jam Blendi bashkë me Aulonën, çdo mëngjes me ju nga ora 7 deri në orën 8:45. Dje ishte dita e përkujtimit një
ngjarje ndër më të rëndat në historinë e njerëzimit, Holokausti, u përkujtua dje dhe ne deshëm që të flasim pikërisht për këtë ngjarje me njërin prej njerëzve që është lidhur me të profesionalisht. Aida Baro është fituese e çmimit kombëtar të përkthimit për veprën Armë pushimi nga Primo Levi. Primo Levi, njëri ndër të mbijetuarit e kampeve të përqendrimit. Aida, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit. Shkëlqej shumë që të kemi sot në studio. Po në fillim fare dua të më flasësh për atë që ky libër sjell, sepse e di që ka qenë shumë e rëndësishëm për ty, ne kemi folur, jo vetëm ky s'është i vetmi, është Vallë Njeri, është libri tjetër që Primo Levi ka shkruar, por trego pak për çfarë ti more nga përvojat e tij. Në fakt, unë nisa nga Është Vallë Njeri, i cili është libri i tij i parë që ka shkruar dhe është shkruar më njëherë mbas daljes së kampit nga kampi i përqendrimit nga Auschwitz në vitin 1947. Dhe ai në atë libër të parë ka hedhur të gjitha ato ndjesit ashtu siç i kanë ardhur dhe ashtu siç i ka parë realisht që ka ndodhur në atë kamp shfarosje. Më pas, duke qenë se ndërkohë ishte botuar nga botimet Pegi Është Vallë Njeri, duke qenë se kisha shumë për zemër historinë e Primo Levit dhe gjithë atë genocidin që kanë mësuar, atë masakrën e tmerrshme që është kryer ndaj hebrejve me një pa pasur arsye më të vogël, por thjesht për hir të një ideje të çmendur, të një të çmendurit, themi, që në një farë mënyre i vuri flakën gjithë botës dhe duke pasur parasysh pra historinë e këtyre dhe mënyrën se si ata arritën të ringriheshin, pra një forcë e jashtëzakonshme shpirtërore, morale, fizike për të rindërtuar jo vetëm veten e tyre, të gjithë individët një nga një, por dhe për të rindërtuar shtetin e tyre. Ndërmora këtë themi kokrisje në një farë mënyre, sepse unë e kisha lexuar Armë pushimin, e kisha lexuar kur isha studente, por e kisha lexuar për kënaqësinë time pa pasur idenë që një ditë do ta përktheja. Ama të përkthesh, ti futesh ta përkthesh edhe ta lexosh për kënaqësi janë dy gjëra shumë të ndryshme. Pse? Sepse e para Levi nuk është thjesht një autor që tregon një historinë e tij dhe tregon dëshmi. Nuk është thjesht dëshmi ajo që ka rrëfyer Levi. Vërtet pjesa më e madhe e njerëzve dhe edhe shumë kritik deri para 30 vjetësh të themi e kanë konsideruar thjesht si një dëshmi. Levi është shkrimtar. Dhe duke qenë shkrimtar, duke qenë shkencëtar, sepse vinte nga fusha e kimisë, domethënë ishte kimist në profesion, në një farë mënyre gjuha e tij është shumë e lartë, është me një formim klasik. Gjuha e tij është pothuajse një sociedantes, pak a shumë. Ironia, një ironi therse që unë nuk e kisha menduar që Levi dhe ose më saktë një mënyrë rrëfimi që këta lloj autorësh që kanë pësuar këtë lloj të themi traume në veten e tyre nuk do mund ta kishin. Është vërtet Levi ka një ironi dhe sarkazm të jashtëzakonshme, sa thua ky njeri vërtet e ka pësuar atë që ka ndodhur apo jo. Dhe të gjitha këto e bëjnë atë, domethënë, shumë të vështirë për të përkthyer. Por që unë jam shumë e kënaqur që arrita ta bëja, sepse themi është një mënyrë për të njohur historinë dhe letërsia është mesazhi më i mirë dhe më i drejtë për drejtë që mund të shkojë tek shumë njerëz. Është e bukur kjo që the, është mënyra më e mirë pra në këtë rast letërsia për të njohur historinë. E di pse them, sepse po lexoja tek Mirror britanike e cila thoshte dhe ngritë zërin sepse u çudita në fakt, një ndër 20 të rritur në Britani, pra në Angli, nuk e besonin që Holokausti ka ndodhur. Pra ndoshta kjo është mënyra më e mirë për të folur dhe pikërisht ato pamje që neve pam para pak në ekran që janë pami natyrisht rënditse, duhet të tërheqim vëmendjen dhe ato kanë ndodhur dhe kemi qenë ne njerëzit që i kemi bërë atë gjë. Ki parasysh që pjesa më e madhe 19 vjeçarëve sot nuk besojnë në 97-ën apo nuk besojnë atë periudhën e komunizmit që ka ndodhur. Prandaj dhe letërsia është shumë e drejtë për drejtë sesa të lexosh libra historie, mund të lexosh libra historie pafund, por gjithsesi nuk je i bindur për atë çfarë ka ndodhur. Letërsia është mjeti më i drejtë për drejtë, domethënë. Dhe ajo i Shoah faktikisht termët janë përdorur të dy, edhe Shoah edhe Holokaust, mirë po përdoret që nga 1951 përdoret zakonisht Shoah, sepse Holokausti ka përmbajtjen edhe një të kurbani. Në fakt për kë u bën kurban këta njerëz?
pse duhet të bëheshin kurban këta njerëz. Dhe në të vërtetë shoa në hebraishten e vjetër është masakër, është ploj. Pra është një mënyrë e jashtëzakonshme që i ka ndodhur këtij populli dhe prandaj ata përgjithsisht përdorin këtë term. Dhe e dyta dhe ose më saktë më e rëndësishmja e gjithë këtyre librave që flasin për këtë histori apo për çfarë do lloj historie tjetër është harresa, pra ne nuk duhet të harrojmë. Prandaj edhe dita e kujtesës është data 27 janar kur rusët hynë, ushtria e kuqe hyri në Auschwitz. Që mund ta themi që edhe këta dy libra, ndër shumë të tjerë, janë gjithashtu një leksion historie, janë gjithashtu një mënyrë për të mos haruar. Tek armbushimi Primo Levi, me që ky ishte edhe një libër që ne morëm si spunto për ditën e sotme, dhe është libër për cilin ti e vlerësuar në përkthimin e tij. Çfarë është mesazhi thelbësor? Çfarë ka dashur të thotë ai në këtë libër? Në fakt aty përzihen dy ndjesi, themi. Ndjesia e parë është ndjesia e ringjalljes. Në qoftë se tek ai i pari është goxha më i rëndë si libra zhvall njëri dhe nga ana shpirtërore të rëndon për gjithë ato tmerret që kanë mësuar të burgosurit e kampit të përqendrimit, tek armpushimi kemi një shpresë jete, kemi hapësira, domethënë të pafundme, këta është rrugtimi që ata të gjithë të burgosurit që kanë qenë nga kampi drejt shtëpive të tyre. Kuptohet që Levi është hebrej italian dhe bashkë me hebrejt e tjerë italian, domethënë dhe të komsive të tjera hebrej që duan të përpiqen dhe të kthehen në shtëpitë e tyre, por është një udhtim, një odise tjetër, themi, që s'ka zgjatur 10 vjet, po ka zgjatur 10 muaj, sepse u nisën në janar dhe përfunduan në 19 tetor, janë kthyer Levi në Torino, dhe që kanë kaluar në për të gjitha, pothuajse në gjithë Evropën, gati në 7 shtetet e Evropës, në përmalet e këtyre, Rusinë e Bardhë, në këmbë kuptohet, drejt shtëpisë, por me një shpresë të habitshme për të ringjallur, kuptohet, domethënë aty ka një galeri personazhesh, galeri njerëzish, që vërtet, domethënë që nga Mordo Nahumi, greku i famshëm, që është një nga personazhet që mua më pëlqen jashtëzakonisht shumë, apo Cezari që është hebreu italian, një roman që ka një shpengim edhe një dashuri që kapet mbas jetës pas çdo gjëje, edhe pak dallaveraxhi. Pra jep një njerëzit dhe pak biznes, sepse kjo është kampi i përqendrimit dhe fillon. Ata fillojnë domethënë të ringjallen në çdo gjë. Fillon jeta me ato të mira të këqijat, edhe her pas here edhe ndonjë bryl shokut apo gjithçka tjetër. Kështu që gjithë ajo ka një shpresë ringjallje. Ama Levi nuk të lë gjatë me këtë lloj fryme kaq pozitive, sepse në faqen e fundit ai shikon këtë ëndrrën. Dhe kjo është ai paralajmërimi që bën ai. Nuk duhet të harrojmë sepse çdo gjë mund të ripërsëritet. Patjetër. Unë do të merr një moment edhe për të komplimentuar se e kam këtu. Pikërisht për armpushimin, ti në panajirin e fundit të librit. Jo, nuk është në panajir, është çmimi që jepet nga Ministria e Kulturës. Kjo ishte në cilin muaj? Në dhjetor u dha çmimet, po për 2017. Pra për 2017, në muajin dhjetor, vetëm s'është bërë akoma një muaj eksakt, ke marrë çmimin kombëtar të përkthimit për 2017. Pikërisht me këtë libër, pra, për cilin e po diskutojmë. Është, mendoj që më vjen mirë e para sepse është një libër që vërtet unë kam dashur dhe e kam bërë me shumë pasion, madje kam vajtur deri në Torino për të bërë studime për Levin, sepse thash nuk ishte përkthimi i thjeshtë. Dhe jo për faktin që unë u stërmundova, por për faktin që u vlerësua, domethënë një libër që unë e kisha me shumë pasion. E dyta, ishte një uri shumë kompetente, domethënë njerëz të fushës së letërsisë, të cilët vërtet janë, unë vërtet u atshmoj mendimin. Dhe unë ndjeva e vlerësuar në momentin që ke parasysh kur ti ke disa njerëz që u vlerëson mendimin, u do penën, edhe thua që okay, nëse ky më vlerëson do të thotë vërtet që ajo që kam bërë është vërtet më e çmueshme. Dakor. Shumë krenar për ty. Faleminderit. Krenar edhe për shqiptarët, duhet të thënë, në këtë përkujtim të Holokaustit. Ishte i vetmi vend në Evropë i cili pati më shumë hebrenj
pas lufte sesa para luftën ne i mbajtëm edhe i mbrojtëm. Ky është sot një burim krenarie për gjithë. Pothuajse i vetmi vend që nuk i ka tradhtuar hebrejt dhe i ka mbajtur të gjithë. Madje nga shifrat që kam nxjerr nga 1939 deri në 1945-ën, 2000 hebrej është pak a shumë kjo shifra që shqiptarët nuk ja u kanë dorëzuar, janë 2000 hebrej pra që shqiptarët nuk ja kanë dorëzuar nazistëve në atë kohë, kështu që është vërtet edhe ky një akt që duhet vlerësuar. Meqense po flasim dhe për këtë, Levi tregon, domethënë sepse kam lexuar gjithë kujtimet e tija më pas, si përfundoi atje, sepse e spionuan njerëzit që kishte përreth. Domethënë ishte italian, ai nuk e dinte që ekzistonte një racë hebreje, sepse nuk ishte rritur me atë lloj koncepti. Vetëm në 1938 kur u vendosën ligjet racore, ai e kuptoi që duhet të linte universitetin. Po, duhet të linte universitetin, duhet domethënë të linte jetën e tij normale që kishte bërë deri tani, sepse në gjakun e tij pas kështë këtë lloj. Kështu që është një merit edhe tjetër shumë e çmuar e shqiptarëve. Absolutisht. Faleminderit. Faleminderit shumë sot mëngjes. Edhe një herë tjetër natyrisht urime për çmimin. Faleminderit. Edhe të tjerë. Shumë mirë, ne do të lidhemi edhe një herë me redaksionin e lajmeve për të parë se çfarë janë ngjarjet më të fundit, një përdiqësim pra i fundit për Dita Jonë edhe për ditën e sotme. Erion Dushi na pret në atë anë të studios dhe të shikojmë se çfarë. Le të kujtojmë pak edhe teleshikuesit që në fund të emisionit do të jemi edhe me producenten e A2CNN, Merita Agla, për të le të themi komentuar se çfarë pritet të ndodhë në politikë gjatë kësaj jave. Po më parë le të marrim informacionet nga Erion Dushi në studion e lajmeve. Qeveria ka gati patim për presidentin e Republikës për mos dekretimin e Gencakajt në krye të diplomacisë. Ajo do të depozitohet këtë javë në gjykatën kushtetuese. Në dokumentin disa faqesh janë rreshtuar shkeljet që sipas mazhorancës ka bërë numri 1 i shtetit shqiptar. Vetë kryeministri Edi Rama e paralajmëroi pa din ditën e parë të sesionit parlamentar. Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Rama se po qeveris me sigurimin e shtetit të kohës së diktaturës. Sipas nënkryetarit të grupit parlamentar Kelejda Lipeaj, ata janë rikthyer në polici, ndërsa gjenden edhe në organet e reja të drejtësisë në kundërshtim me ligjin, por sipas tij edhe kreu i Shishi ka promovuar 9 oficer dhe operativ të sigurimit të shtetit në nivele të larta drejtuese në shërbimin sekret shqiptar. Një shqiptar u gjeti vdekur në burgun e sigurisë së lartë të Korridalosit në Athinë. Mediat greke, të cilat kanë publikuar lajmin, nuk bëjnë me dije identitetin e shqiptarit, por vetëm moshën e tij, 33 vjeçare. Mediat shkruajnë se nga të dhënat e para dyshohet se shqiptari ka vdekur si pasojë e konsumimit të drogës, ndërsa mbi rastin kanë nisur edhe hetimet. Ky është shqiptari i tretë që gjen vdekjen në këtë burg. Shqipëria renditet e 52-ta në botë për sa i përket raportit të treguesit të lirisë ekonomike për vitin 2019 të Heritage Foundation, duke përmirësuar me 13 vende krahasuar me një vit më parë. Vlerësimi i lirisë ekonomike të Shqipërisë është rritur me 2 pikë, duke e çuar atë në 66.5 pikë. Në raport thuhet se për të promovuar kandidaturën e saj në Bashkimin Evropian, Shqipëria ka qenë duke kaluar një sistem ekonomik më të hapur dhe fleksibël, duke zbatuar ristrukturime të ndjeshme, por ndërkaq në raport theksohet se Shqipëria mbetet një nga vendet më të varfra të Evropës, me një rritje ekonomike të ngadaltë e cila pengohet nga një ekonomi informale e madhe, si edhe një infrastrukturë energjetike dhe transporti të dobët. Gjithashtu për Shqipërinë raporti thotë se papunësia e lartë dhe një mungesë mundësish nxisin një emigrim të ndjeshëm. Presidenti amerikan Donald Trump nuk ka hequr dorë nga muri kufitar me Meksikën. Trump sqaroi në Twitter se ujdia për hapjen e përkohshme të qeverisë nuk nënkuptonte lëshim lidhur me çështjen. Presidenti republikan sugjeroi se mund të nxiste një tjetër mbyllje të qeverisë ose të shpallte gjendjen e emergjencës nëse kërkesa e tij nuk plotësohet. Numri 1 i Washingtonit ishte zotuar të refuzonte çdo projekt buxhet që nuk përfshinte 5.7 miliardët e nevojshme për mbajtjen e premtimit të tij më të rëndësishëm elektoral. Ishin këto zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Nga unë Erion Dushi, ditën e mirë. Pra vazhdon kjo përplasje në Shtetet Bashkuara të Amerikës me Trumpin atje, por ka bërë një lëshim, po thot, megjithatë, nëse do duhet për 3 javë e mbyllim edhe një herë nga e para qeverinë. Vetëm të ndërtohet muri. Vetëm ose gardi, ka thënë ai. Nuk është sa duket. Mund të jetë gardë është okay. Me sa duket po. Po mirë, qëndrojmë sërish në studion e lajmeve sepse do të marrim edhe të fundit nga fusha e sportit. Kemi Kristin atje, i cili na jep informacionin e fundit për ditën e sotme. Krist. Ja, dhe kemi më në fund me lajmet nga bota. Nuk do ta nisim si gjithmonë me futboll, por do të flasim për tenis. Atje ku një ditë më parë Australian Open ka kurorzuar kampionin më të ri, tenistin serb Novak Djokovic.
Flasim tani për futboll. Juventus ditë fitoi edhe në ditët e saj më të këqija. Bardhëzin mundën me përmbysje 2-1 Lacion, e cila ndoshta nuk e meritoi humbjen për mënyrën e interpretimit të lojës dhe nivelit të shfaqur. Të kaltrit e Thomas Trakoshës kaluan të parët në avantazh për zonja e vjetër, edhe pse me mungesa dhe me një nga paraqitjet më të dobta të sezonit, arrin të gjej barazimin me Cancelon e më pas të rëmbej fitoren me golin e Cristiano Ronaldos. 11 pikë larg Napolit dhe Serie A duket praktikisht e mbyllur. Ndërkohë më herët Inter ka dhënë shenjat e para të një krize që e ndjek prej vitesh në muajin janar. Zikaltrit u mundën 1-0 nga Torino dhe tashmë kanë vënë në rrezik dhe objektivat sezonale. Ka qenë një fundjavë e rrallë në kampionatin italian, ajo e dieshmja ku vetëm në 4 ndeshjet e pasdites janë shënuar plot 22 gola. Spikat barazimi i pabesueshëm i Atalantës së portierit Berisha, e cila ka barazuar 3-3 ndaj Romës pasi ndodhej në disavantazh të 3 golave. 7 gola janë shënuar ndërkohë në ndeshjen Kievo-Fiorentina, e cila u fitua me rezultatin 4-3 nga miqt. Në takimet e tjera, Frosinone shkatroi 4-0 Bolognën, duke marrë 3 pikë që rrisin besimin për të qëndruar në elitën e futbollit italian, ndërkohë që surprizuese është edhe fitoria 3-2 e Spal ndaj një rivali direkt si Parma. Barcelona nuk njeh kundërshtar, katalana si të ruajnë diferencën prej 5 pikësh ndaj Atleticos së Madridit edhe në javën e 21 të kampionatit spanjoll pas fitores së pastër 2-0 ndaj Gironës. Semedo në pjesën e parë dhe i zakonshmi Leo Messi në të dytën i dhan blaugranasve fitoren e radhës me Barcelonën që marshon e vetme në krye të klasifikimit. Bayern Munich vijon ndjekjen e Dortmund javë pas jave, bavarezët fituan në Allianz Arena 4-1 përballë Stuttgart, duke u ngjitur sërish në -6 nga verdezin, të cilët kryesojnë Bundesligën. 7 fitore radhazi për Bayern që mesa duket nuk janë të mjaftueshme për të kapur kreun pasi ecuria e Dortmund është thuajse perfekte. Kampionët gjerman duhet të shpresojnë javë pas jave për një ndalesë të kundërshtarëve në mënyrë që të shkurtojnë diferencat. Këto kanë qenë të gjitha zhvillimet sportive edhe nga rajoni dhe nga bota, ndërkohë ne do të shihemi ditën e nesërme. Faleminderit Kris, ne do të kthehemi shumë shpejt në program këtu në Dita Jonë bashkë me Merita Haklaj për të folur për javën politike që nis pikërisht sot. Për t'i paraprirë, ndoshta sa më të paraprirë, natyrisht. Bëjmë sa parashikimet, shikojmë se çfarë është programuar e planifikuar për këtë javë. Natyrisht, kthehemi shumë shpejt, mos u largoni. Jemi në këtë moment të fundit të emisionit ton, ku si çdo të hënë përpiqemi të paraprim ngjarjeve politike që mund të ndodhin, le të themi, në Shqipëri, natyrisht ngjarje që ja vlen të diskutohen dhe të përmenden. Prandaj ne kemi sot në studio dhe Merita Haklin, producenten e A2CNN, mirëmëngjes Merita, me cilën përpiqemi të hapim një lloj dritare dhe të përpiqemi sa mund të kuptojmë dhe sa mund të parashikojmë natyrisht, nëse është e mundur kjo me gjithçka që po ndodh politik. Por le ta fillojmë pak me grupet parlamentare. Pritet apo jo të mblidhen, cili mendon që mund të jetë fokusi, ku do të përqendrohen? Socialistët mbledhin tani për pak minuta mbledhjen e kryesisë bashkë me ministrat e rinj dhe më njëherë mbrapa grupin parlamentar, ndërkohë që demokratët e kanë në 9 mbledhjen e grupit parlamentar. Nis java ku sesioni parlamentar futet në normalitetin e vet, projekt ligjet që janë për të diskutuar. Tashmë opozita ka deklaruar që do të jetë në parlament, por presim për të parë se si do të jetë ajo në parlament, do të jetë e përfshirë në procesin e ligjvënies apo do të jetë aktive më tepër me deklarata, me pozicionime, me bllokime, me bojkote, me Çfarë mendon Meri? Cila është me gjasa më të larta? Po kam përshtypjen që do të jetë në varësi të situatave, ditë pas dite. Nëse do të ketë një çështje që ajo do të kërkojë ta ngrejë me forcë, mund të lër pjesën e ligjvënies, pjesën e diskutimit të ligjeve dhe të fokusohet në disa deklarata. E kemi parë të paktën 2 ditët e fundit, pasi autoriteti i dosjeve publikoi dokumentat që sipas tyre një antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, prokurori Bujar Sheshi, ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Kjo ka bërë që Partia Demokratike të ngrejë jo vetëm këtë çështje, pasi është plotësisht
e kundërligjshme që një person që ka një lidhje të caktuar, jo thjesht ke qenë bashkëpunëtor, por edhe indikuar dhe i përfshirë në një mënyrë si një tjetër, me sigurimin e shtetit, është në mënyrë kategorike ndaluar që të jetë në organet e reja të drejtësisë, organet kryesore. Ajo që Partia Demokratike shkoi edhe më tutje dje, ishte që jo vetëm ky antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë që tashmë pritet në fakt për të parë se çfarë ndodh nëse konstatohet zoti Sheshi ka mohuar që ka qenë pjesë e sigurimit të shtetit në marrëdhënie me të, por presim për të parë nëse vetë Këshilli i Lartë i Prokurorisë do bëjë një verifikim pasi kemi një dokument zyrtar tashmë të ardhur nga autoriteti i dosjeve, ndonse kryeprokurori Arta Marku nuk ka pritur nuk ka pritur një përgjigje, por e ka çuar emrin e Bujar Sheshit si një figurë me integritet tashmë. Sepse prej saj pra pritej që ishte ajo është filtri që do duhej që ta kishte rase. Kemi një kërkesë të dërguar në dhjetor nga zonja Marku tek autoriteti i dosjeve dhe menjëherë pa pritur këtë që të marrë një përgjigje, zonja Marku e ka dërguar emrin e zotit Sheshi si të pastër, të konfirmuar me integritet nga të gjitha pikpamjet dhe kriteret ligjore. Dishemi që kjo ngjarje do të zhvillohet këtë javë. Mua në fakt më solli në mend kur shoqëria civile kishte bërë aplikimet e veta vitin e shkuar për pjesën tjetër të antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, pa pjesa që vjen nga bota akademike apo vetë shoqëria civile dhe ishte emri i Kozmajanos, i cili u skualifikua pavarësisht se nga autoriteti i dosjeve nuk kishte një përgjigje të qartë. Ata kishin bërë verifikimet. Partia Demokratike nxori një dokument sipas të cilit zoti Jano ka qenë pjesë e sigurimit të shtetit me pseudonimin telefoni dhe në këtë rast pa një verifikim të mirëfillt ende nga autoriteti i dosjeve, majoranca vendosi që ta tërhiqte nga procesi i shortit që do të hidhej zotin Jano. Në këtë rast kemi një kandidaturë që tashmë është antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Presim për të parë. Është që sa që dalin këto lajme me ish sigurimin del gjithmonë dhe pseudonimi. Rasti zoti Sheshi doli që ishte Venusi apo telefoni. Dikush i shkruan lajme ka shumë që dhe madje pseudonimi ishte Gjetja. Presim çfarë pseudonimi të vënë. Ndërkohë që Partia Demokratike edhe diçka shkurtër mbi këtë pikë shkoi më tej duke deklaruar që elemente të tillë po rikthehen në polici, por ajo çfarë bën përshtypje është që drejtori i sapo konfirmuar para disa javësh i shërbimit sekret Lido Mbendo ka vënë të paktën 9 eksponent të lartë të shërbimit informativ, drejtues të lartë të shërbimit informativ vijnë nga sigurimi i shtetit. Dhe kjo e bën sigurisht Partinë Demokratike që të jetë më angazhuar në këtë betejë edhe për shkak të konotacionit që sjell kjo. Kaloj pak në kaun tjetër. Si po duket performanca e ministrave deri më tani? Mund të jetë një qeveri të rinj u bë një javë nga le të themi marrja e detyrës? Po, tashmë u bë një javë që kur kemi edhe zotin Rama, ministër të jashtëm. Performanca më, nëse mund ta vlerësojmë, kemi zonjën Besa Shahini, ministri i Arsimit, e cila ka qenë thuajse çdo ditë aktive, qoftë në daljen para medias, gjë që nuk ishim mësuar ta shihnim Lindita Nikollën. Zonja Shahini dhe zonja Belinda Balluku, ministre e infrastrukturës dhe energjetikës, kanë qenë më aktivet gjatë javës që lan pas. Madje ka pasur edhe vendime të rëndësishme si për çështjen e koncesioneve apo edhe të hidrocentraleve të ndryshme të dhëna, veprime, pezullime, kontratash, angazhime për verifikim. Këto në fakt janë deklarata dhe që bëhen sa herë një ministër vjen apo sa herë një qeveri merr mandatin që do verifikohet çdo gjë nga e para. Po është veçantë është që kjo po ndodh tek infrastruktura dhe zona Balluku, pra se nuk është para njëjta gjë, po themi në të tjera ministri që ka pasur atë. Dhe ndoshta nga që janë edhe sektorët më të goditur se më të artikuluar gjatë muajve të fundit. Tek infrastruktura nisi edhe protesta e banorëve të Astirit apo protesta e studentëve që është edhe çështja që ende vijon. Janë pedagogë që kanë paralajmëruar me radikalizim të grevës, nëse deri brenda një shkurtit nuk ka një përgjigje nga ana e Ministrisë së Arsimit për anullimin e ligjit të lartë, ndryshimin e tij, sikundër
studentët ndonë se të përçarë në qëndrimet e tyre, disa vazhdojnë mësimin, disa janë ende të ngujuar, vazhdojnë protesta vazhdon dhe nuk ka normalitet le themi në universitetet shqiptare. Dhe ndoshta prandaj edhe angazhimi i zonjës Shahini dhe zonjës Balluku kanë qenë më aktiv. Kemi parë dhe daljen e parë publike si ministër de facto të jashtëm të Gencakës gjatë javës që shkoi dhe ajo çfarë ra në sy gjatë fjalës së tij ishte përveç se nuk pati një qëndrim konkret lidhur me çështjet për të cilat është akuzuar ose jo për çështjen e kufive ose për këto, pati një angazhim të tij, ishte një fjalim i shkruar bukur me patosin e tij, gjë që nuk e kishte zoti Bushati më i shtruar ka qenë në diskutimet e saj, ndërkohë që zoti Caka pati edhe angazhimin e tij për ta çuar përpara diplomacin në rrugën që ka qenë po për ta avancuar, për ta theksuar në tonët e saj në mbrojtjet e interesit kombëtar, sikundër pati edhe një lloj le të themi shfaqje edhe emocionale duke shpresuar gjatë fjalës së tij që t'i kishte pëlqyer kryeministrit Rama me diskutimin e tij të parë. Dhe u komentua gjatë. Kush nuk do që t'i pëlqej shefit. Mirë, faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit Merita. Natyrisht do të shikojmë gjatë javës se si do të zhvillohet gjithçka dhe ne do kemi mundësi ta komentojmë këtu në Dita Jonë. Mirë, jemi në fund të emisionit, jemi vërtet në limite, duhet ta kalojmë linjën tek Alba Lishani më pas dhe tek Ditari, ne do të ndahemi këtu apo jo koleg? Patjetër, ne do të ndahemi këtu me ju për të ritakuar. Ju falenderojmë për vëmendjen edhe për ditën e sotme dhe zgjedhjen e këtij programi për mëngjesin tuaj. Rishemi nesër në orën 7.